shoh në peshi, a shoh mirë se erdhët edhe në një emision tuaj dhe tunin. Faleminderit gjithë për Tole, por faleminderit edhe gjithë mediave që çdo gjë që bëjmë ne bëhet live. Dorëtokitje për media tjera. Shiqir që jemi na se mos mukon na, nuk e disha kishin bot debat të tjera televizive. Prap dorëtokitje për debatin. I falenderojmë edhe sponsorët ata që mundësojnë realizimin e këtij misioni dhe na sillen çdo javë këtu, janë sponsorët tonë, është Pia Sinalco, që bëhet në vrell të Istogut tek miku im Gani Drisha. Dorëtokitje sigurisht. Është kompania ENA Group që mirët me ndërtimin e pishinave më të bukura në Kosovë tek Ekrem Paculli. Faleminderit shumë. Është BM Elektronik që mirët me shitjen e teknikës së bordit, gjendet në Ferizaj dhe është përfaqësues për Beko. Gjeni lavatrisë më të mira te BM Elektronik në Ferizaj. Faleminderit shumë. Është salloni i tepijave Kusha në Ferizaj. Faleminderit shumë edhe kësaj. Është fatuni qeramik që mirët me shitjen e qeramikave, gjithçka për banjën tuaj e gjeni tek fatuni qeramik në Dardani të Ferizaj. Faleminderit shumë. Sonte prap do të flasim për një temë shumë dishme, do të flasim për raportet bashkëtorë, për marrëdhëniet bashkëtorë. Për me diskutuar lidhje mbi këtë temë, sonte me që jemi në muajin e lindjes së profetit ton, pejgamberit alayhis salam, sonte kam të ftuar një hoxh, është musafir special, është imam në xhamin Matni, me neve sonte është hoxha i nderuar, hoxh Fadil Musli, ftuar me dëshirë. Selam alejkum. Faleminderit që jeni. Faleminderit. Publiki apo xhamatit që thënë jo, po do i kanë shumë. Do të kitë edhe ne. Tu mos më desh ka shumë të kjebon si Ismail Qemoli. Sinqerisht. Faleminderit. Faleminderit që erdhe uç. Mirë se gjitha, Allah është përbleft për ftesën. Faleminderit shumë që jo. Që do të kaloj mirë. Po. Me ndërë qafsh. Do të kitë e por do të të ndërë. Me që është emisioni pak relax, du më të apon një pytje para se me fillu me seriositet. Ka erë dhe a kishë posë të kryqa, se ju e gjëllorë tjetë drejtë e kini, s'kini më kryqa. drejt, mirë. Pa u kryqa. Mirë shumë. Se zakonisht tash edhe këta, du më thonë që përblasin për feje, kështu përthujnë, drutë kanë fillu me hypë shumë hoqë. Nikon 80 euro metra drutë, po, tha, një unë e tha nëse vazhdojnë me hypë qështu, tha, ka më nabu lozo më dhe për zjarë në gjenemit, veç mund zëjtë qysh. Ja, mos u shqetësani se Zoti e sprovon njerive dhe sprovon, po pastaj e rregullon jetën ma mirë se që njerive e rregullon vetë vetës së vetë. Absolutisht. Edhe jemi të nderuar dhe të begatuar që jemi besimtarë dhe besojmë bindshëm dhe këtë lidhja jonë ajo që është me sinqertja dhe me serioze është me kryusin. Kur në varë është pe i kryusit, atë që të bënd që ka thojnë kryesat pastaj për ty. A kur në varë është pe i kryesave, kryesat nga njëherë din me të zhgënyë, nga njëherë të akthejnë shpinën edhe ma të dashë. Vet. Po, të akthejnë shpinën, të lonë vetë, ndështë edhe momentet ma kritike, në momentet ma të randa. Dërsa, kur jemi me kryusin, kryusi është i gjithë më shershëm, dhe është i dashër për robrit e ti, dhe a i në këtë botë, edhe ata që janë besimtarë dhe jo besimtarë i trajtën në njërën ma të mirë, është i drejtë, drejtësia e tij është absolute, ndërsa në botën tjetër, normal, ati është i gjithë me shirëshëm, robrit e ti ata që i luten, i përullen, i përgjerohen, i shpërblen me shpërblimet e shumë feshta, ju jep ma shumë se sa që kam punuar, ndërsa ata të cilët kanë refuzuar thirin e ti, ata që se kanë besuar, ju jep betëm ato që e meritojnë. Dhe dy rrugë janë për atje, edhe ato janë të drejta, njëra ka vujtje dhe peripetie dhe mundime dhe hargjime shumë rruga e zjarët, rruga e gjehnemit, Zotin arrujt për ti për zjarët, edhe rruga e gjenetit është e letë, nuk duhet shumë investime kapitale, nuk duhet shumë punë. Jo, nuk duhet shumë pak. Jo, se këti badetet, adhurimet janë në natyrshmërinë e njerëzit, janë të natyrshme. Nuk janë diçka që s'mund shme bu. Jo, nuk duhet me u lodhë shumë, për shambull, për me bo gjënahë, për shambull, po e zomë, do të me bo dhunë, me bo zullumë, pa drejtësi të tjerëve, do të me pi alkohol, apo me pi pije narkotike, apo runa zot me shantazhuë, me linqua, me kërsnu njerëzit, duhet dhe me thonë projekte të dhimshme, edhe duhet përsham me vidhë, duhet kogja një farë projekte me bo, jo natën, kur njerëzit jo në fjetë, ku ta dione. Ndërsa ne, besimtarët mëslimane, kemi letë si zgjohet shtratë me shpërblime,
në fillim është në shtatë e falenderon Zotin, i thua Zotit, falenderimit të akojnë Zotit, që ma ktheu shpirtin pasi që isha i vdekur dhe ta është kthimi. Kjo është një dua prej duave që me njerë starton me shpërblime. Me njerë duke qenë ashtu në pijama, shkon në banjo, Allah ju ndërru për nevojt fiziologike, edhe aty është një dua para se të hymë banjo, edhe aty shpërblime. Edhe kur të dalim, prap, është një dua shkurt pa shpërblime, kur të dalim prej shtëpis, kur të hypën makin, kur të kthejmë në shtëpi, e kështu me radhë, pas taj vjen koha namazit, punë të leta, që janë shumë të natyrshme edhe për shëndetin e njeriu. Bravo. Hoxh, me që jemi në muajin e lindjes së pejgamberit alayhis salam, po që edhe mëshira qoftë mbi të. Amin. Edhe mbi shokët e tij sigurisht. Pe filloj me personazhin, personalitetin e pejgamberit alayhis salam. Na thuaj tri karakteristika që kishte pejgamberi që ka dëshirë mi pas çdo njeri në këtë botë. Po, sigurisht të flasim për një personalitet, apo për një figurë emblematike, që është pejgamberi alayhis salatu wassalam, pa modesti po e them, e ndjej veten të vogël. Edhe në përgjithësi jemi të vogël, kur kemi të bëjmë me një njeri, apo me një figurë të ndritshme, që është figura e pejgamberit të fundit Muhammedit alayhis salatu wassalam. Vullës të pejgamberit. Pa dyshim se ato karakteristikat e tij janë të veçanta, që i ka pasaj, nuk i ka pas as ndonjë pejgamber tjetër, sepse ato dallojnë. Ka karakteristika që pejgamberi alayhis salam i ka pas, nuk i kanë pas pejgamberët e tjerë. Na nuk kemi kohë tash me trajtu sigurisht këtë, por për shembull, një që e veçon prej profetëve, pejgamberëve të mëhershëm, është se ky ka qenë vula e të gjithë profetëve, pejgamberëve. Këto nuk e kanë pas pejgamberët që kanë qenë përpara. Absolutisht. Pastaj ka pas karakteristika që e kanë shoqëruar ato edhe pejgamberët që kanë qenë përpara, siç është për shembull shpallja e librit. Isa alayhis salam e ka pas dhjatën e re apo Injilin, mos e ka pas dhjatën e vjetër apo Tevratin, e pejgamberi i fundit Muhamedi sallallahu alajhi wasallam e ka një karakteristikë të veçantë, po edhe ky ka pas një libër, por pak më i veçantë e ka pas Kur'anin, i cili ka rezistuar dhe do të rezistojë të gjitha ndërhyrjeve njerëzore pasi që është shpallje hyjnore deri në ditën e gjykimit. Mirë, po ka pas edhe karakteristika të tjera, të cilat kishim pas shef ne me i pas. Për shembull, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë mëshirë për njerëzimin. Dhe Allahu i madhëruar në raport me të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam thot: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin", nuk të kemi dërguar për diç tjetër vetëm se mëshirë për botët, mëshirë për të gjitha krijesat. Dhe ka qenë shumë i mëshirshëm. Dhe ne që mundohemi me pasuatë dhe është obligim i çdo besimtari musliman që ta pason atë, unë nuk po flas për jo besimtarët dhe nuk duhet me keq kuptua apo me keq interpretua ato që janë besimtarë. Se është interesant në për mediumet tuaja, apo në për portale, apo në për emisione, shohem disa ndërhyrje që i bojnë të vrashta, disa ndërhyrje të ulta që i bojnë ato që janë besimtarë. Ne kur flasim, flasim për besimtarët musliman. Dhe mesajet tona, o a dërgojmë atyne që janë besimtarë musliman. Dhe si besimtarë musliman, ne kemi shembull apo e kemi mostër të freskët kanë profetin e fundit profetin Muhammedin alayhi salatu wassalam. Por ata Allahu i madhruar thot laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawm al akhir. Për shembullin apo mostrën më të mirë ju e keni në të dërguarin e Allahut. Ju që shpresoni kanë takimin me Zotin edhe besoni ditën e gjykimit. Tash, a ka nevojt të gjithë me marë shembul, po ka nevojt. Pas po dojnë të gjithë, atër të pak të në besimtarët musliman. Tjeder, ata që deklarohen që janë besimtarë musliman. Mostrën ata e kanë. E kanë shembulin, e kanë mostrën. Edhe është mostrë, apo është shembul i freskët, thu se ka jetu në 2022-ën me neve. Shumë gjana, apo shumë raste, apo shumë kategori të njerëzë, kur i trajtojmë, apo kur i këshillojmë, apo kur i mësojmë, kur ata vinë tek ne, edhe me kolegë tu në konsultohen, ne çdo herë shembullin më të freskët apo shembullin më të kompletuar e gjejmë kon pejgamberin alayhis salatu wassalam. Por zëm mos marrveshje në tregti. Ky thotë ti ke bëu kështu, ke investu kaq jone, kaq ti ke marr, ti s'ke marr ti kështu. Let thotë pejgamberi alayhis salatu wassalam, para se të fillosh domethën investimin, para se të bësh marrveshjen ortakrin, është atë një kontratë që e shkruan. Sa po investon, ti sa po investojone, pastaj fitimi, pastaj menaxhimi, këtë të precizohen. Leto është kthehemi te pejgamberi alayhis salatu wassalam, ose në rastet e shpifjeve. Për shembull, diku shpif për dikon, a do të më marrna? Ta shtojnë sa driu është kështu kështu kështu, ja. Po. Do të më pas dashmitar? Bravo. Se diku shëron azot. Sigur. Po. Diku shëron azot. Ta akuzon moral për shembull, që është bot trend kjo, është domethënë zhvillim bashkëkohor me akuzon njerëzit moral.
a do të më marrë natash, a do të më përhapnë për portale siç bëhet këtu tek ne, bëhet buje e madhe, etiketohet njëri. Ndoshta i shkatërrohet familja, ndoshta i prishet jeta e në fund Sadri doli pa fajshëm. Po doli pa fajshëm, po u prish jeta, u prish raporti me familjen, u prish raporti me shoqërinë, u humb autoriteti se njeriu investon gjatë tonë jetës së ti për me mbri kon në pozitë, me mbrin në besueshmëri të familjes, të meqë të dashamirët, të paktën tek njerëzit e mirë. Tek ne është interesant, është një zhvillim bashkohor kur dikush akuzohet apo shpifet për to, të gjitha mediumet, qofshin ato publike apo lokale, të gjitha portalet i japin hapësirë. Bëhet buje e madhe. Ndërsa kur shpallat i pafajshëm, ose kur del se ajo ka qenë shpifje, ka qenë etiketim i ulët, goditje që shtojnë në boks, goditje... Në brez. Po e ulët, në brez. Atëre nuk dalim i kërku falje. Unë e lakmoj për shembull qasjen e medjave në Evropë. Jënë shumë korrekt. Jënë shumë korrekt. Jo pësi jenë burrat mira po gratë mira, po ligji funksional është shumë i mirë. Edhe më kujtohet, para 10-15 vite, më kujtohet një rast, në Gjermani, në një kanal televizis, po du me i bo marketing, e akuzoj një imam, thojnë, imami radikal filan fisteko. Për shumë të këne imami radikal Fadil Mustim, normal, nuk e kam problem për talet media, ose imami radikal filan fisteko. Ku ta diju në, s'po du me përmen emra, është bo normale. Edhe aj e pa dit mediumin, e mas një kohë, disa muve del i pa fajshëm, edhe dëm shpërblim i merë 800.000 euro. Edhe del një emision kështu publik, edhe zarfin aty kishte tërhiq parët, thotë unë nuk jam i nevojshëm për këto parë. Nuk kam këto për këto parë nevojë. Thotë do t'ja dërgoj popullit tim të varfër. Po du më ju tregu mediumeve që ndanë në Mosluni me fytyrat e njerëzve të pastër. Mosluni me fytyrat e imam. Shapo shef edhe këtu tek ne për shembull, me qenë një kod i drejtësisë sipas të cilët veprojnë mediat. Jo pse ti tash e ki këtë mundësi edhe ki këtë emision edhe ti tash ti etiketo dhe bën çka dush. Edhe ti do më pas disa kufi. Sepse e natyrshme është edhe në komunikacion, edhe në fluturim e tajror edhe ku dush. Pas do vija. Jan do vija që do të më ndjek sepse mundesh me devijuar. Sigurisht. Andaj tek ne po e them se dola pak ndoshta prej temës, tek ne me keshar dhe po e them kur është në pyetje Islami dhe muslimanët apo thirrësit që tek ne janë hoxhallarët, etiketimi prej më të oltave. Po, edhe gjithçka, edhe më interesant, kemi shumë hoxhallar, sinqerisht po them, që janë të përkatitur profesionalisht. Dhe në backgroundin e tyre intelektual nuk gjejnë vetëm njohuri fetare, po gjejnë edhe njohuri shkencore. Jo, janë gjithanshëm. Janë të gjithanshëm. Me gjithë ato, do të thonë, që kanë investuar shumë, del dikush pa kesh kuptime, që nuk din me thonë eshhedu en la ilaha illa Allah, wa eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluh. Kjo është bazament. Kjo është, më thonë, dëshmia që do të thotë, dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut, dhe dëshmoj e deklaroj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i Allahut. Këtë nuk e din shahadetin që tek ne zakonisht fëmia 4-5 vjeçare mësojnë. Edhe del kishë ozot. Edhe del kishë jo, thotë, nuk po din, nuk më ka përgjigj, jo është kështu, jo s'është i përkatitur, ku ta dione, a di si bien kjo sa drejt. Sikur unë ti, për shembull, një profesor universitar, një kirurg, po e zon, e ka marrë zemrën, e njeriu të ka qitë atje në tavolin, edhe po punon, edhe unë të i prej mision me shku me thonë, jo, interveno këto, se bëne këtë kyqë, ose këtë shkyqë ku ta dione, po ti s'mëresh me hi në salë, hish mëre se s'lenaj profesore, hish me hi. Qishtu, hynë rafshin e hoxonarve, njerë që absolutisht nuk i din gjanat elementare, si kur unë të i me hi me profesorat universitarët matematikes, a unë të i qka dina? Mbledhen, zbritjen, pjesëtin me shumëzimin, do thysa, do gjona elementare. Një horisi përfaqësore, na me hi me thona e libra që kanë në fakultet vitin e tretë, dikun 1000 sa, minimi fletë, me thonë, jo se keni shku kështu, po është dash me shku kështu. Nuk kemi një hori. Andaj qak, shapos qef, që se cilin e fushën e vetë, ta jepat kontributin dhe ne të jemi qka si për kras të tyre, a jo si pengjes të tyre. Ekonomistat le të na flasin për ekonomi, juristat na flasin për jurisprudencën, hoxhallarët le të na flasin për fejnë islame, priftenit le të na flasin për fejnë e krishterë, ata pilotat le të na flasin për pilotimet e tyre, e kështë me radhë. Po, kur jemi tek pejgamberi jon, hoxh, ai sigurisht i ka kushtuar vëmendje të madhe gruas, e ka trajtuar mënyrën më të mirë dur, por shpeshherë skeptikët thonë, kapën në pyetjen se çfarë raporti edhe marrëdhënie ka pas ai me bashkëshortë dhe sa bashkëshortë ka pas. Po, pejgamberi alayhi salatu wassalam prej karakteristikave që fillohen fillim edhe përmenda pak, një prej tyre që ka qenë e veçantë, ka qenë njeriu më i miri mundshëm në raport me familjen e tij, me bashkëshortët edhe me fëmijët e tij.
Bile bile, mirësia e besimtarit musliman, mirësia e besimtarit musliman matet me mirësinë e tij që ka në raport me familjen e tij. Ti nuk mundesh më të tregu mua je njëri i mirë, do të më tregu familja jote që është je brenda shtëpisë tënde. Por ata pejgamberi alayhisalatu wassalam ka thonë: "Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli." Çi do të thotë? Më i miri për jush është ai i cili është më i miri për familjen e tij dhe unë jam më i miri për jush për familjen time. Domthonë ka qenë njeriu më i mirë. Për ata e gjen komandant, komandant i ushtrisë. E gjen ligjërusi më i mirë, më elokuent, më i këndshëm, më të rjekt, më atraktiv. E gjen imamin më i mirë, lexuesi më i mirë i Kur'anit. E gjen njeriu më solidar, më human. E gjen njeriu më bujar. E gjen të gjitha porët e jetës, mirë po në shtëpi. Nuk ishte ky person, në shtëpi ishte njëri i thjesht. Qysh thot njëra prej bashkëshorteve të tij, me që kishte më shumë se një bashkëshorte, Aisha, Zoti qoftë i kënaqur me të, thot ishte njëri modest, njëri i thjesht, e shtrante shtratin e tij. Kur binte me fjet, mëngjes e hjekte shtratin e tij. Çka? I harnon të këpucat apo papuqet e tij kur ato i shkyeshin. Oh. Tjetër e fshinte dhomën e tij, edhe çka merrte abdes për katite edhe delte, ku delte imam në xhami. Dhe më thonë, ka qenë i farë shërbëtori brenda shtëpisë e ti. Në disa transmitime përmenet se dhe i mjelte bagtin, edhe e silte qushte në ajapte grave edhe fmive të ti. Pastaj ka qenë, aqë, si më thonë, i kanë shumë, aqë i kanë shumë në raport me bashkëshortet e ti, sa që për njëta bashkëshorte të regon, për njëta bashkëshorte të regon, thëtë kur zgjoheshim në mëngjes, shkonte i mjelte bagtin, e silte qushte në ajapte grave edhe fmive, pastaj, i përshëndeste një nga një, sa tu s'kan jetu të gjitha në një bashkësi, në një dhomë, një salon, po se cila ka pas dhomën e vetë, i përqafon të ato, apo ndoshta dhe i puth të ato, edhe dilte pastaj ku të gjemati, dilte të masa, jo si kur në kohën e sëqme, kur del setren, kravatën, dorë, qelësat, të bërtit, bandera, ku ta dione, edhe çka gruaja gëzohet të shqyrë zotit që dule dhe inshallah s'kthehet hiç ndoshta. Ka dhe tatila, se nuk bën me mallkue, ndërsa ai dilte dhe familja e tina çfarë ëndronte që të kthehej sa më shpejt. Po edhe kur kthehej, nuk e sillte një kamion probleme të shoqërisë me ishti brenda shtëpisë. Po çka? Kthehej duke i lënë jashtë problemet e shoqërisë apo siç themin e të xhamatit, edhe çka fillonte të jetë i këndshëm, të jetë i ëmbël, të jetë i dashur me familjen e tij. Pyetja direkte, nuk po du me i kasaj, sa jo botënisht dhije, pejgamberi alayhisalatu wassalam, ka pas më shumë se sa një grua, sepse rrethanat, kushtet në të cilat ka jetuar, një farforme janë imponuar martesat me më shumë se sa një grua. Dhe runa zët, prej njerëzët e pa ditur, ignorant, hasin, kësi, teza, shtë pa qëndrume që thojnë, ka qenë njeri e psharak. Sinqeresht për thamë, absolutisht 0% që ndronë kjo tezë që ngrejnë, jo besimtarët, ose ignorantët. Pse? Martesën e parë me kënë e ka pasë. Duke qenë moshën 25 vjeçare, këtina ja jep ofertën një grua autoritative e pasur në Mekë me emrin Hadijë, që i themi ne Hatijja. Ajo kishte sa 40 vjetë, 20 vjetë, kjo kishte 25 vjetë, plus ajo ishte e vejë, i kishte vdekë burri. Tash njëri që është e psharak, logjikisht sa drejti, mos e lidh me fe, po lidh kështu me jetën private. Njeriu që është e psharak, i dhonën mas gjinis tjetër. Ata merr mendje që në fillet e tij në start ta merr një të vej, edhe ajo të jetë 15 vjet më e vjetër. Po jo se bën ato. Tek ne e bujnë për letra jashtë. E bojnë për letra me rregulluç atje. Po jo kështu që e tërheq. Jo, po boshamun banor british citizen, që i thojnë banori anglis, apo i zis, apo gjermonis, e bojnë disa, me ndje letë. Se ndashuri nuk ka loj, as për letër nuk bojnë këtë gjë. E pejgamberi a.s. e mori Hatijën, edhe sa e kishte Hatijën, e ka trajtu në njërën më të mirë të mundshme. Bile kur ka vdekë Hatijëja, sa e ka qenë krahu i djathtë i pejgamberit a.s. kur i ka orë shpale, i ka orë me leku, Gjibrili, në shpelën Hira, dhe kjo është një rëndësi të veçantë ta dim, sepse shumë njerëz mendojnë që feja islame vesh më fal. Edhe diçka po thonë, ju xhallart keni kohë, edhe ju xhamati keni kohë falno, se po mendojnë që ne jemi badi havxhi. Edhe këtë mendojnë, këta që se njohin fen islame, që thonja e parë që ka ardhur prej Zotit te profeti Muhammed alayhi salatu wassalam, edhe tek njerëzimi është Iqra. Lexo. Lexo po. Bismi rabbikal ladhi khalaq. Me emrin e Zotit tani i cili të ka krijuar.
Kështu i ka orë shpallë, pejgamberit a.s. Edhe Meleku Gjibril, është Meleku ma autoritativ, ma famadh, edhe është një krijesë gjigante, e paparashikueshme, e paparamendueshme, edhe ohëtu pejgamberi a.s. kur e ka pa, edhe ka thonë, voj sinqer, ka thonë ma anë bikarin, une nuk di me lexue. Atëherë pejgamberi a.s. thotë, me shtërngoj me flatrat, me krahët e ti Meleku Gjibril, që kishte mbi 600 krah apo flatra, une di për jo besimtar, kjo është diçka e pakapshme, mirë po për neve besimtarve, kjo është gjë shumë e pranueshme, edhe thotë më shtëngoj shumë dhe më tha prap lexo me emrin e Zotit tënd që të ka krijuar. Thotë prap i kam thonë nuk di me lexuar, atëherë herën e tretë thotë më ka shtënguar shumë, saqë gati mund dalë edhe frima dhe më tha prap lexo me emrin e Zotit tënd që të ka krijuar. Dhe u kthye domethënë i shqetësuar, i habitur te gruaja e tij, te kush te Hatixha. Vaniri i parë që ja tregoi këtë ngjarje kush është? Gruaja. Gruaja. Edhe çka i tha Hatixha? Jo më i thon, je tranuar njëri sikur disa gra. Hajt bëse ondra pas ke po, apo she ondra ti me syqen. Po i tha, o Muhammed, tha ty Allah nuk ka me të humë asnjëherë, se ky u shqetësu, friksu e rrokën e ethet, edhe tha më mbula, më mbula. E mbulaja e pak, se kishte domethënë temperaturë, kishte ethe, se një ngjarje e paparashikueshme i ndodhi. Edhe i tha, o Muhammed, tha ty Allah kur tha nuk ka me të humë, e dim pse? Se ti tha je i mëshirshëm, ti i mban lidhet farefisnore, ti kujdesesh për jetimin, ti i ndihmon nevojtarve. Të gjitha këto ja përmendi. Ti tha Allahu kurs ka më të hub. E pastaj një prift i afërm i Hadijës, që ishte në moshë të shtyrë, kur i tregoi Hadijja, e pranoi, buzëqeshi, edhe tha, po tha, ky është profeti pejgamberi që e kemi në librin tonë, domethënë në Injil, në Dhjatën e Re, në Bibël. Se është paralajmëruar Tevrat, është paralajmëruar edhe në Injil ardha e pejgamberit tonë të fundit Muhamedit alayhi salatu wassalam. Dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam filloi me Hatijën, pastaj pas dekës Hatijës ka marr, po disa gra që i ka marr pejgamberi alayhi salatu wassalam. Apo ma konkretisht me thonë të gjitha, ka pas 9 gra me të cilash ka pas kontaktin tim, dhe ky numër ka qenë enkas vetëm për Muhamedin alayhi salatu wassalam, sepse pejgamberëve, profetëve, të dashurët të Zotit o është lejuar diçka më e veçantë që s'është lejuar njerëzit e thjesht. Po e zëm, forca, fuqia fizike e pejgamberit a.s. ka qenë e barabart, ekuivalente me 40 burra, me 20 burra. Për ata në një betej prej betejave, kur përkatishe që musliman do ishin me hapë një grup, një hëndek, aty e hasë një gurit madhë. E mund do ishin me thyë, me që kanë asë një nuk arriti. Hyni pejgamberi a.s. e goditi, e boni cop, edhe pastaj e qiti që ka në kraj dhe dolë, se kishte forcën e 20 burave. Pastaj autoriteti, pozita që kishte tek Zoti, ishte e veçantë. Dhe të gjitha gratë, me të cilat kishte kontaktin tim, dhe i kishte me kuror, të gjitha ishin të veja përveç gruas së fundit, Aishës, radiallahu anha. E njeriu që i ka pikë synimi gratë, ai nuk i kishte pranuar të gjitha të veja, kur ka pas mundësinë me gjetë edhe të tjera. Disa kanë qenë edhe të varfra. Disa kanë qenë që kanë rritë jetim, e kështu me radhë. Po, kur jemi tek martesat dhe raportet bashkërtore, ndërmes veti, nuk i dija, ke po sras, besoj e ke po, është bo tim debati, ka qenë një grua mbuluar me të ne, i bëllë u duti, po. Edhe ka thonë që si pas, dhe me thonë fejës që ajo e mbam, ajo ka thonë që lejuar martesat e përkoshme, bile ka thonë burri tam, ja kom gjitë dy gra, besoj e ke po. Po e kom pakës shkutje. Me kontrat, dhe me thonë. E kom pakës shkutje. Tash, problemi është që njerës përmbojnë shumë pyjtje këtë gratë, për thë që i kem na. A i kem zezë o nami, a po kontratën, a të shumë problemi. Edhe ti problem, sa drejtë, gjithë kam pëfton këto edhe, për jep hapsir të gjithë dhe na, po... Na e kem obligative, po. Po, dhe misioni është me bëshove dhe je shumë meni sukses shumë. Falimdir shumë. Ato e kom pa, dhe me thonë atë pjesën, ku fletë konkretisht për këtë qështje, që është shumë qështje ndjeshme. Une privatisht nuk kam me te asgja. Privatisht, bile para një 5-6 vite, 7-8 vite, në panajin e librit, ma ka dhurua duke kalu une, se gjithar kur ka panajin, vizitoj, blejnë doj liber, dhe duke kalu, më ka përshëndet, a jeni tha hoqë Fadili, po ma ka dhurua librin, thënjet e Aliut, radiallahu anhu, dhe ma ka nënshkruat. Normalisht. Po, një herë kom taku një jetën time, një herë kom taku në panajrë të librit. Do të thëtë privatisht, absolutisht në kom asgja. Mirë po, kërë kom dëgju duke folë këto, më më shke mendja se ne jemi në zonësa e ajo është profesoresha jonë. Ajo du të me ditë, nëse fletë
për islamin edhe dispozitat e islamit, islamin tradicional, që kemi trashigu gjenerat pas gjenerat e pejset që ka ardhë në troje tona, ajo është mës pakti kompetente me folë për te. A e së është islamologë? Ja, së është. Më duke te ke prezentu se islamologë, në fakt ajo nuk është islamologë. Ja, ajo unë e kom prezentu që e ka shkollën e mesme të medresis. Po shkolla e mesme... Pa e të ke vetit islamologë? Po jo, ti vetit më shme i thonë edhe akademik, ti më shme i thonë edhe ku të dyën e pilot, ti më shme i thonë vetit edhe zëk që fjetërën e qilë, në të kimi kje. Tjetër është me dasht e tjetër është me qenë. Ajo në ashtu, dënë me qenë ashtu. Mirë po, në pamundësi të ngritjes e saj akademike, intelektuale, është fjala në shkencat islame, ajo është mirë me heshtë, me mësuë për i hoxhallarëve. Mirë po, paraqitja e saj, me saon e posh, edhe e kumë për cilë kohët e funit, ajo po e plasën, po e paraqet, kon atë sektin shiit, për herë të parë që 600 vite kështu, që ne jemi besimtar musliman troje tona, këto në vendet tona, Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, për herë parë po del një misionare shiite edhe po e promovon shiizmin në media edhe në portale edhe në rjetet sociale. Tash ajo çdo ditë dhe çdo natë po është aktive në për këto rjetet sociale, sepse ju ka bën një marketing atë natë këtu kur ka qenë te këti. Andaj, po e thëmë me plët përgjegjësi, ajo është mas pakti kompetente me folë për dispozitat e të lejuarës dhe të ndaluarës, për dispozitat e halalit edhe haramit. Në qofë se ajo është besimtare muslimane, si që jemi ne. Nëse ajo promovon dë një vit tjetër dhe i takon dë një sekti tjetër, atëra ajo, mu i me thonë me këgja përgjegjësi, ajo përfaqëson veten edhe familjen e vetë. E nuk ka nevojë me dalë këto në për media. Se s'ka më shumë. Edhe me në dhonë neve në dë një fetfa, sepse nikahul muta, kë kurorizimi përjetus i shkurt, apo me kontrat, në shëriatin islam, në legislaturën islame, nuk është i lejuar. Dhe këto e kemi të argumentuar, se e ka abuzu edhe me Kur'an, tha, është i lejuar, tha, me ajetë të Kur'anit, me hadithi, e ka praktiku e bubekre, filane, këta dione. Absolutisht. Si pas parimeve islame. Dhe më thome e ka rrejtë, kështë kërë qëpë? Po jo, ka manipulu, ka lujt. Ka thonë të pavërteta, edhe plus asaj është njëri i papërkatitur. Se me dhonë fetfa edhe në nivel të Kosovës. Në Kosovë kemi dikun rreth 800 xhamia. Dhe për me dhonë fetfa, kompetent është miftiu me bashkëpunëtorët edhe kona e emran. Jo çdo njëri me dhonë fetfa. Jo njerëz të emëruar për fetfa. Andaj, ju e shifni, kemi 800 imam, po jo të gjithë japin fetfa. Jo të gjithë dhonë fetfa. Pra martesat e përkohshme nuk janë të lejushme. Sepse ka regull që duhet me arrit pozitën e miftiut. Bile ka regull, ka edukat, që mësohet në shkollë, adabul mufti, wal mustafti. Edukata e ati miftiut, edhe atina që bën pyetje miftiut. Ai që bën pyetje edhe e merë përgjigjet. Andaj, pa kesh kuptime, aja nuk përfaqëson ma shumë se vetën e vetë, edhe familjen e vetë të ngusht, jo familjen e gjerë, se familja e gjerë, e sajnë për zëren, vlau që është imam dhe të tjiret, ata nuk janë në sektin shit. Ata janë pasus të Kur'anit edhe të sunetit të pejgamberit alejhi salatu vesselam. Dhe për ne, besimtarët musliman të këtyre trojeve dhe të pjesës dërmuese të botës, dispozitat e fes i bazojmë në Kur'an, në sunet, në ijma dhe në qiyas. Këto janë, do me thonë, pra si pas juve nuk lejohet martesa për kosh me uq. Absolutisht jo. Po çfarë dallimi ka ajo? Çfarë dallimi ka ajo martesë për qytetin që po shkojnë këto vendet rrugës të shku ka ajo për ferizaj që janë do pushimore edhe rrin atë 10-15 minuta gjysore në orë. Çfarë dallimi ka? Ato janë pa kontratë. Po në rregull, çfarë kontratë? Kontratë me mashtrinë. Kjo vetëm me muzi vazhdimi është kontratë. Po, unë për herë të parë, në Evropë ku po një metropol evropian, një shtëpi publike edhe shkujke halal. Edhe i kum pyet ata, i kum pyet çka është kjo? Than kjo është domethënë shijave, domethënë shetet e kanë, edhe aty shkoj ke njëri për shembull martohet për një natë edhe një ditë, ose për gjysmë dite, ose për një orë, ose për një javë. Po mos ka dhënë s'ki drejt më. Jo, si s'ka dhënë kontrata, më çova me dan. Domethënë kjo absolutisht është ndalu, më nuk përmendet kërkun Kur'an, edhe ne ta sqarojmë. Ja, bashkia islame, këto e udhëheq, sinqerisht për thëmë njërën matë mirë, e udhëheq jetën fetare, bashkia islame Kosovës. Edhe, elhamdulillah, ka një unitet, edhe ti janë të orisaj, sigurisht. Po, sigurisht jemi aty,
edhe ka një harmoni në mes të në punësat e bashkisë islame, dhe ne, sinqeresht, për herë të parë kështu në media, jemi habit kërë kemi pa duke dhonë fetfaja, ja, mirë po, nëse fletë për sektin e shia, apo nëse fletë për shetët, është problem tjetër, amo jo me dalë me thonë islami e Kur'ani, sepse shiitët janë një botë tjetër, e ne muslimanët jemi një botë tjetër, nuk jemi të afërt, edhe nuk bën, absolutisht nuk bën me na përngjasu neve me ata. Nuk përngjasohemi, shetet janë të përqendruar në Iran, ka pak një pjesë, kogja e mirë është në Irak edhe në Liban, aty këtu disa numrat të voglen, disa shtetet e tjera, që krejtë ndoshta me imledhë, janë një përqindje vogël. Pjesa dërmuese e muslimanve janë çka? Janë pasues të Kur'anit edhe sunetit. Edhe e kanë trashëgue atë traditën e ndryshme të profetit Muhammed a.s. i cili në haxhin lanë të mirës, në lasi emanet, tha po ala dy gjëra, që nëse ju përmbaheni atyre, nuk do të humni asnjëherë. Kanë librin e Allahut edhe sunetin tim. Edhe ne e pasojmë sunetin e pejgamberit alayhisalatu wassalam. Edhe kuptohet librin e Allahut, mas pari pastaj sunetin, pastaj e pasojmë Ebu Bekrin, Omerin, Uthmanin, Aliun. E jo sikur shia çamull, e anashkalojnë, e injorojnë Ebu Bekrin, e Omerin, e Uthmanin, e kalojnë tek Aliu. Pse a shiat e dojnë më shumë Aliun sesa që ka dash pejgamberi alayhisalatu wassalam, që ka pas shokun e tij të ngushtë dhe i pari prej fëmijëve që i ka besuar Muhammed sallallahu alaihi wasallam është Aliu. Edhe e ka pas dhëndër, e ka pas vajzën e tij të dashur Fatimen, e ka pas të martuar për të. E tash dalën disa që po e duan, e që në fakt nëse flasin për besimin e tyre është çesharak. Ju mboni për shtypin edhe... që ka halal. Se halal kom po vjet picat e këtu ku ka interesant. Jo, ka. Po kush jeton këtë kohë shef gjana të çuditshme. Kështu që zakonisht për mish kështu sinqerisht po thon. Ose mish viçi është halal arama, vetë po për këtë s'pas tani. Sinqerisht pas tani. Po në Evropë ka gjithçka në për metropolet evropiane gjithçka është. Do mirë që na mësuat. Hoç. Jo nuk unë nuk ta mësua ti më shku atje. Jo kështu. Jo jo. Jo jo. Mos ke kuptuar. Mirë që na mësuvi si term që po ekzistoi ka. Po po ekziston, ama do të thonë udhëheqin shia. Jo ne këtu. Jo, në tona nuk po. Tek ne do më thonë martesa është diçka e shenjtë. Po. Është marrëveshje në mes të burrit edhe të gruas me lejen e përgjegjësit të vajzës, që është baba i saj, nëse është gjallë, nëse jo dikush prej axhallarëve apo prej të afërmit të saj. Edhe me prezencën e dy dëshmitarëve, besimtar musliman të drejtë, edhe me dhuratën e kurorizimit që është mehri, e që është dy llojesh, dhuratë meher muajgjel i me një hershëm apo muajgjel i mavanshëm. Plëcohen këto kushte, atëherë është prej traditës e pejgamberit alayhisalatu wassalam, jo ti tinë zotë me nejtë një dita dy me ta, po është me publikue edhe është sunet me tregue se filani u martu me vajzën e filanit. Këto janë rregullat tona dhe ne me qindra vite e kemi këtë kulturë, këtë traditë. Po kur e përmendëm Iqbalën, më lejo se ka reaguar shumë gratë edhe ka pasur shumë reagimi prej tyre. Është e kam një mysafire sonte speciale, vjen prej Malit Zi, Enkas për neve, është grua Mbulune, është avokate me neve sonte, është Nora Husajnovic, e ftoj me dorë të gjitit. Falëndesim që e. Zgëzohëm me ta unë durën se nuk e di ta në ajep, se aja i këbollë në edhonë këveç 4 gjishta. Ta e kishë për like, Facebook. Falëndesim që e dhe Nur. Falëndirit, përtesën. Ishëm të diskutu lidhe mbi debatin, bësej e ke po dhe ti, po, të asoj zojës që ka qenë këtu para disa jove të na, e mbulume, edhe ka shprej mendimin e vetë për martesat e përkoshme, që si pasoj janë të lejushme. A e ndisi ti si grue e realisht e ofendume, me që edhe ti je me mbulis? Po, realisht në një shoqëri demokratike, liria shprehjes gëzon mbrojtje të veçantë. Prandaj, lidhur me deklaratat e zonjës në fjalë, unë personalisht nuk jam ndije ofendume. Pse? Sepse në një shoqëri demokratike, siç është Kosova, se cili qytetar e gëzon lirinë e mendimit dhe lirinë e shprehjes. Pra, ne të tjerët, të cilët nuk pajtohemi me atë mendim apo me atë opinion të zonjës në fjalë, nuk mundemi me i tregu asaj se si me mendu apo si me u shpreh. Si me u shpreh. Me gjithat, problemi qëndron aty kur një mendim personal dhe një jetë private
tentohet të bohet të merë dimension universal. Pra tentohet të t'i servohet apo t'i imponohet publikut se ajo është e drejta. Ajo është e drejta mira, dhe ajo është më e mira se sa kjo jetë cilën e bëjmë ne apo mendimet tona personale, opinionet tona, qofshin ato fetare apo të tjera. Prandaj, në rasin konkret, unë nuk jam dije ofendume, se cili njeri ka të drejt me jetu jetën e vetë si që dënë aji, këto po flasim nga aspekti i dhe nga këndvështrimi im si avokate e një sistemi juridik civil. Me gjithat, nese zonja në fjallë e shfaq atë ide apo atë mënyrë të jetuarit si një mënyrë e të jetuarit ma e drejt, ma e sakt, si dhe nëse kërkon që kjo të përligjet, pra që të lejohet me kornizën tonë ligjore, e atëherë neve jemi ata që do të reagojmë dhe do të kundështojmë shprehimisht, do me thonë, tentimet e tila. Këtë qasje dhe këtë këndvështrim e kam pas edhe kur kemi folë për martesat mes personave të gjinisë njëjtë. Kur jemi tek i bolla, kom bolla shumë reagime të unë atë postime në Facebook që nështë ta ke bolle pak satirë me thonë që ke thonë është mirë, a ne mi a që burit për shumë surprizë në i grua, shumë interesant. Qka ke dishtë me thonë me këtu? Po, mirë, ajo ka qenë pak a shumë shako, sepse ne si pjestar të komunitetit musliman, në Balkan po flasim, në suazat e Balkanit dhe me traditat tona, pra traditat shqiptare, neve e përkrahim martesën monogame, pra martesën mes një burri dhe një gruaje. Kur flasim tek komunitetet tjera, që mund t'jenë për shembull komuniteti arabëve, është gjë normale, edhe tek mashkujt, edhe tek femrat, ideja për me pas një martesë poligame është gjë e pranueshme botnisht te ata. Pra, kur flasim për Kur'anin, ne nuk mund të themi se poligamia është ndaluar apo ku e di se çfarë. Pra, Kur'ani është i qartë, poligamia është e lejuar, megjithatë ekzistojnë kushtet të cilat duhet të respektohen për me uzbatu ajo formë e bashkëtesës mes çifteve apo mes partnerve. Unë kam studiu në Malajzi, pra sistemin juridik anglosakson, për pjesërisht edhe shëriatin, dhe në Malajzi, poligamia është e lejuar dhe është e inkuadruar në kornizën ligjore të shtetit. Pra në ligjet apo në kornizën ligjore të Malajzis ekziston ligji për familjen, që ju referohet indianve dhe kinezve, dhe ligji islamik i familjes i cili ju referohet vetëm muslimanve apo malajve. Në Malajzi, poligamia pra zbatohet në atë mënyrë që personi që dëshiron me marë gru në dytë duhet të marë leje të veçan nga gjukata. Dhe kur aplikon pra mashkulli i moshës madhore për atë leje, atëherë merret parasysh mendimi i gruas së parë. Pra, në këtë rast nuk jam të dhanë fetva, dua ta jap një sqarim për opinionin publik, nuk po flasë si mualime, nuk po flasë si medresante, edhe pse unë e kam kry medresen, po flasë si një grua besimtare, muslimane, por edhe si femër, pra si e shoh une poligamin në ndonjë shtet. Tash kur flasim përgjithsisht, kur flasim për të drejtat e homoseksualve, kur flasim, kemi shtete në Evropë që edhe prostitucionin e legalizojnë. Pra, neve jemi tash globalizmi edhe zhvillimi, edhe në mendime, edhe në botëkuptime, edhe në bedije, neve na qënë gjithka. Me gjithat... Por të na, si pas kodit penale, është e lejuar me bigamia ose poligamia? Jo, në Kosovë, bigamia është ndaluar shprehimisht në kodin penal të Republikës e Kosovës. Pra, një person që të ndonë me martu me dy gra, akuzohet për veprën penale të bigamis dhe mundet me u denu në pajtim me dispozitën përkatëse të kodit penal. Aq më shumë që edhe në oficiari tash me këto sistemet edhe me... më falë që për ndërpres në ura. Burën e Iqbalës pas ka ndërit me dënu. Që shtu bibje, se a i ka... Po dhe? A po thuti që shtu, bibje? Po, nashta i bjen ashtu, nashta edhe nuk i bjen, sepse si avokate, une pastaj i kthehem në atë pozitën tjetër,
edhe mundohem me gjetë një arsytim cilin kishte mujt me dhanë bashorti I zonjës në fjalë, ajo është bashkitesa. E çu shikse gjetë më fal, se më që jemi në emisionin e lakt. Çu shikse gjetë ti si avokate me pasion avokate e burrit të saj. Çfarë formë kishte mbrojt? Po çe probleme kishte pas? Bashkitesa, thashun. Na kemi na se na zakonisht kemi qef ashtu me I akuzu besimtarët për disa praktika, idetë të tyre që ndërlidhen me fen ose nuk ndërlidhen me fen. Po realisht bashkëtesa apo bashkësia faktike apo jashtëmartësore është pothuajse gjë normale në komunitetin ton. Po vetë pa kontratë. Pa kur far kontratë, pa kur gjë, domethënë ka plot persona në Kosovë që e kanë grun në shtëpi, po e ka dashnorin jashtë shtëpisë. Edhe kjo është një gjë faktike, një fakt cilin neve nuk mund ta kontestojmë. Prandaj kur bëhet fjalë për poligamin kuranore, po flasim për poligamin kuranore dhe jo për poligamin çfarë ka prezantuar zonja në fjalë, atëherë edhe në shëriat, edhe aty do të pajtohet edhe hoxha I ndërum, kur I kemi dy të këqija para vetes, nëse mund të konsideroj si pas këndvështrimit tonë poligamia e keqe, nëse ajo I ka të mirat e veta dhe Allahu e ka ditë pse e ka liju poligamin në Kur'an, dhe neve na mbetet me I hulumtu ato të mira edhe ato begati të poligamis, me gjithat nëse neve konsiderojmë poligamin të keqe, pra martesën me dy ose më shumë gra, deri në katër si pas Kur'anit, atëherë çfarë mund të themi për bashkësinë jashtëmartësore? Kur një person e ka një gru me letra dhe e ka edhe një tjetër pa letra. Pra unë si femër, kur e konsideroj dhe analizoj këtë rrethon dhe këtë bashkësi jashtëmartësore ku ajo gru në çdo moment mundet me metë në rrugë, ku ajo gru nuk ka të drejta pasurore, pra nëse vdes ai burr, ajo nuk ka të drejtë trashëgimie nga masa pasurore, cilës ka mujt me I kontribu ose mos me I kontribu, ku ajo gru do më thonë dëmtohet emocionalisht për shkak se konsiderohet objekt seksi, pra asaj burri shkon vetëm për nevoja intime, ndërsa gjitha drejtat e tjera që I gëzon gruaja e cila është me letra apo gruaja në shtëpi, kjo grua apo kjo dashnore nuk I gëzon. Pra nga këndvështrimi I të drejtave të vajzave dhe të grave, unë do të dëshiroj të theksoj se gruaja duhet të konsiderohet dhe të vlerësohet dhe të çmohet si subjekt dhe jo si objekt seksi. Dhe këtu e kemi edhe veshjen, pra veshja ime, mbulesa e ka një prej qëllimeve të veta e ka njohjen, pra ne njihemi si muslimane, për shkak se ne shejohemi me veshjen tonë. Une zdisa herë kom thonë në postimit e mija publike që liria e manifestimit fesë, pra liria për me mbajt shamin e kokës dhe mbulesen, veshjen modeste, nuk është vetëm liri e manifestimit fesë, po është edhe liri e shprejhjes. Pse sepse unë me këtë veshje e shprehi përkatësinë fetare islame. I shprehi ato botkuptimet e mia dhe këndvështrimet e mia mbi fen. Një. E dyta, qëllimi dytë I mbulesës është pikërisht ai që ne të mos ofendohemi, është ajo shprehja që të mos ofendohen në aspektin që mashkujt gjinia kundër të neve të mos na shikoj si objekte seksi, po të na shikoj si subjekte. Pra nëse unë flas me juve, unë dua të çmohem si qenje njerëzore, pikë së pari, pastaj si femër, pastaj si avokate, si profesioniste, jo si trup. Profesion, dhe jo si trup. Dhe jo si trup. Bravo, do të kujtoj. Nëse të gjeli e u, këshmi shku me blokun e port marketingu dhe shmi këthim pjesën e dytë me debat, shumë I nxehtë sonte. Marketing kthehemi pas pak. Jemi këtu prej grupit të fortë të marketingut bashkë me të mosafirët të ndërum, hoxhën të ndërum, Fadil Musliu dhe sigurisht Nora Husajnovic, faleminderit shumë që keni gjithë këtu sonte. Me qenë pjesëmarrës. Faleminderit edhe ju. Allah shpëtoj. Na keni nderuar me pjesëmarrjet e dy, sinqerisht. Doja të kitje për Zotin nderoj. E falenderoj më sponsorin tonë I cili na I ka rregulluar këtë bindje të mrekullueshme është me Beloma, kompania që gjendet në Shkup. Gjithçka që ju duhet për zyrën e juve gjeni tek me Beloma. Faleminderit shumë. Themi tek Nura se e lam pak si Shkput. Nura, çka kishe mi thonë I këpallë dutit për e kësa studio? Lejohet martesa përkohshme apo nuk lejohet?
A kina e mesaj për gjitha të gro që e njën frustrume apo të ofendume prej deklarata soj? Se më kanon shumë mesajja që e njën të ofendume. Hoxha mbuloj ma herët këndë vështrimin e shëriatit në bimartesat e përkoshme dhe unë nuk kam qëfar të shtoj tjetër. Me gjithat, përësi zonjës në fjallë, zonja në fjallë nuk i përfaqëson gratë muslimane besimtare të Kosovës, apo edhe më gjerë, të medhebit hanefi dhe drejtimit syni. Ajo e përfaqëson vetëm mendimin e vetë personal, dhe thjesht ajo ka folë për jetën e saj private, se si e rregullon ajo jetën, ajo dhe bashorti saj, jetën e saj private, neve fare nuk na intereson. Unë për vete e kam dëgju, e kam pranu si një mendim ndryshe, me gjithat unë nuk pajtohem me atë mendim. Dhe anglesët e kanë një shprehje agree to disagree. Pra, ne pajtohemi se nuk e kemi mendimet e njëta me iqballën lidhur me çështjet e trajtuara, e specifikisht lidhur me martesën e përkoshme. Pra, martesa përkoshme, si që tha dhe Hoxha, nuk është e lejuar në drejtimin tonë, aq më shumë nuk është e përkrahur. Ne, edhe si kur t'ishte lejuar, unë personalisht nuk do ta përkrahja një martesë. Kështë e ronë, mi thonë burit në gjojë një me kontrota? Ronë është mi thonë burit gjojë dhe një dhe me kontrota, si gru po flasë. Po dhe? Po, sepse nuk është letë me nda burin me një gru tjetër. Edhe unë personalisht nuk do ta ndoja burin me një gru tjetër. Për gjystë. Prandaj, në qovë se ajo pretendon me bo jetën e vetë private norm për të gjithë, atëre neve kundrështojmë. Absolutisht. Po ajo le të vazhdojmë jetën e vetë bashkë me bashortin e saj, siç e sheh ajo të përshtatshme. Nëse më lejot më inkuadrua me përmbyllë, se ndoshta e dham pak hapsirë ma shumë se sa që e meritan dhe sa që duhet, po një gjë do të me kuptue se për me dhonë fetfa, edhe për me drejtu jetën fetare, në Kosovë ka shumë njerëz ma autoritativ, edhe ma të përkatitur, edhe ma kredibil. Në radhë parë është institucioni bashkisë islame. Andaj para 2 vite më kujtohet, kur ajo pa të bo një deklaratë, ku pa të ndodhë disa gjana arrestime, shoqatat ju mbyllën e kuta dio, në bashkisë islame në mënyrë të prerë, në mënyrë decidive, është çka është distancuar, se s'kemi të bëjmë asgjë me to, sa e përfaqëson një vit tjetër, ndërsa ne jemi, do të thotë, kjo bashkia islame që jemi që 600 vite këto. Kështu që shetët edhe në origjinë, se ndalemi, i shikojmë, mos kanë ekzistuar në kohën e pejgamberit alayhis salatu wassalam. A kanë ekzistuar? S'kanë ekzistuar absolutisht. Nuk kanë ekzistuar. Këta do të thotë janë shumë më vonë dalin në skenë, edhe kur e ndalemi shikojmë, s'po duhet tashmë detajizuar krejt. Kush është për hapsi i kësaj ideologji shiite, apo kësaj rrugë, apo këti sekti, i pari është Abdullah ibn Sebe, i ardhën prej Sanas të Jemenit, me prejardhje hebreje jehudite, pastaj është paraqit që ka pranu islamin, në fakt nuk e ka pranu, ka qenë prej hipokritve, prej munafikve, edhe i njohur të shukte për i gambejet a lejtë salatu o senam. Edhe kur është ardhën pyti Aliu, radhiallahu anhu, një prej kalive të muslimanve, edhe Muaviju, pastaj këtu e ndalë dy grupe, një në përkrajet e Alijut e një në përkrajet e Muavijut. Edhe aje ka ndezë zjarën e të dyant, edhe vet Aliju, radhiallahu anhu, është distancu për i tyne, edhe i ka dëbu, i ka largue, sa e ka dit që askush se ka marrë ati në pozitën, ata pretendojnë shetet se Ebu Bekri i ka hin hak Alijut, edhe se Omeri, edhe Othmani, i kanë hinë hakë se kjo dash për para të ketë përparsi në kalifat të jetë kalifja i besimtare muslima në Kutadione. Thusë aty ka qenë tregi hapur edhe merë kush dënë edhe dhe prasit dënë. Jo, kanë qenë gjenat e qarta. Gjenat e qarta. Absolutisht nuk mundë me i dhonë pozit, ose me i aullë pozit e në listë, ma shumë se sa që ja ka dhonë pejgamberi alayhis salatu wassalam. E ka përmend tekstualisht Ebu Bekri në gjenet, Omeri në gjenet, Othmani në gjenet, Aliu në gjenet. Edhe i ka qujtë këta katër, kush? I ka qujtë pejgamberi alayhis salatu wassalam Khulefa ar-Rashidin. Këta janë, do më thonë, kalifet e drejt, kalifet e vërtet. Edhe ata e kanë dosh një anë i tjetërin. Sigurisht. Nuk kanë pasi kursat që shënë, do më thonë, në oponencë, në politikë, që shkanë partit politike. Absolutisht. Absolutisht. Edhe ata e kanë përkra një anë i tjetërin edhe ja kanë dhonë besën që do të ndihmojnë në punë të mira edhe të mbara një anë i tjetërin. Andaj pra dhe një herë, për të gjitha motra tona, besimtare muslimana, apo dhe ato që
e shprehin besimin kështu vetëm formalisht me gjuhët e tyre, të mos ndihen të shqetësuara, as të preokupuara, e as të mos e humbin kohën, sepse një mendim që është dhënë prej një personi e përfaqëson veç atë person, edhe ndoshta familjen e saj të ngushtë, jo të gjerë. Ndërsa ne vazhdojmë 99.9% të besimtarë musliman, vazhdojmë traditën tonë të ndritshme shumë shekullore që kemi pasur. Dishta mundon, hoç. Para disa dite, kur ishte zonja e nderuar me këto, një prej hoxhëllarëve ka shpërndarë një hadith që thuhet, shumica e banorëve të xhenetit do të jenë të varfër, ndërsa shumica e banorëve të xhenemit do të jenë gro. Çysh më apo kësaj pune e hoç? Po, tekstualisht. Se gratë përdojnë gjenem këtë dynjo, gjenem në dynjo. Kam ja mojë ka shkritat. Ja nuk pajtohëm kështo me këtë thonjën e grave, gjenem këtë dynjo, gjenem në dynjo. Në aspektin e këtimin e shtijet. Ndërsa thonja, hadithet i pejgamberit a.s. është i vërtet, se një prej karakteristikave që ka pas pejgamberit a.s. që ne nuk mundem me rrit, është edhe një udhtim. Një udhtim historik. I pa par ma heret edhe i pa përsëritur ma vonë. Që është udhëtimi që është i njohur në popull Isra'ja edhe Mi'raxhi. Isra'ja është bartja e pejgamberit alayhi salatu wassalam me trup edhe me shpirt prej Mesxhidul Haramit, xhamisë së shejt, që është domethën çapja, deri në Mesxhidul Aqsa, xhamia e lartë, El Aqsa, që është në Jerusalem, në Quds. Këto e ka bart Allahu me një kafsh me emrin Burak pejgamberin alayhi salatu wassalam. Pastaj kur ka ardhur këtu është taku me pejgambert edhe ju ka pri në namaz pejgamberve të gjithë dhe Muhammed a.s. Pastaj e ka marrë Gjibrili prej Kutsit, Mesxhidul Aqsas, e ka ngrit tek Zoti mbi qilin e shtatë dhe ka lënë direkt me Allahun, ka bashkëbisedu, po nuk e ka po Allahun. Dhe nga të mirat apo nga dobit madhore, sublime që i ka marrë pejgamber a.s. pri këti udhëtimi është se atje për mbi qilin e shtatë, Allah i dha dhuratë dhe namazin me falë 5 herë brenda ditës edhe natës. Më thonë, është një urdhë një Zotit që ndështë ato ka se ka përballu me udhon direkt në tokë, po mbi qilin e shtatë. Prej gjarave karakteristike interesante që karakterizon këtë udhëtim pejgamberit a.s. është se e ka po xhenetin. Thët e kom po xhenetin edhe banorët e xhenetit edhe shumica e banorëve të xhenetit ishin e duafa el mughlibun, njerëz të dobët edhe njerëz që janë shkel, që janë maltretue, që do të thonë gjithmonë këtu kanë qenë kategoria e dytë apo e tretë në shoqëri, po duke qenë besimtar. Thët edhe kom po xhehenamin edhe shumica e banorëve të xhehenamit ishin gra. E kjo tash është pak shqetësuese, se është demotivuese për gratë kështu më ia plasu veç për ktheje qitë edhe lekash, më nuk e ka kështu do me thonjën. Pse ishin shumica? Edhe është e vërtet që shumica e në gra, e pakica e në burra. Jo, komentatorët, muhedithinit, djetarët hadithit, kanë thonë, shumica e banorëve të gjehnemit janë gra, sepse edhe në këtë botë shumica e banorëve të tokës janë gra. Për ata e shifnin e për Evropë, apo e shifnin e për botë, që kemi shtete ka lindja, që raporti i grave me burrat është 7-1 në favor të grave. Pastaj betejat, luftat që kanë ndodhur e që po ndodhin e që do të ndodhin në të ardhmen, ka të ngjarë që një numër i madh i burrave do të shkon. Edhe kur mbesin shumë, pastaj çka? Edhe në xhenem do të më qenë shumë, se shumë këtë botë, shumë edhe në botën tjetër. Tjetra janë në xhenem ato gra, të cilat e kanë mohue Zotin, edhe e kanë mohuar lidhjen farefisnore, se kanë pyet pejgamberin a.s. pse janë zemë xhehenemit të i dërguari Allahut, ka thonë, a bojnë kufër e mohojnë Zotin, ka thonë pejgamberi a.s. je kfurnë el ashir, i mohojnë lidhjet farefisnore, i prishin lidhjet farefisnore. Po e zëmë, unë jam 5 vlasër, gjithë martu me elhamdulillah. Dere tash nuk kemi ftohjet raporteve, mirë po, kush mërët me i fut ftohjet aty? Ma shumë ti mund me i fut gratë, se gruja e parë, kur vjen e dyta flet për të dytën, e dyta flet për të parën, e treta për kështu, e katërt e pestë, por ata i shohim 7 vëllezër, 10 vëllezër jetojnë bashkë. Si të martohen, prishen. Saqë vëllezërit që kemi këtu që po na përcjellin këtu live, po edhe ata që na përcjellin prej anës tjetër, prej ekraneve, duhet më qenë më koshient, më të vëmendshëm. Nuk bën me jam mësu gruaja se çfarë vëllezërish, çfarë motash i kishe ti.
Nëse ti e martu 25 apo 30 vjeçar, edhe për 30 vjet se ke njofti kush është baba jote, e cila është nana jote, e cila vllajët e motrave, e po vjen nusja për 1 muaj dy ty po ta mëson, çapo i thoin, nuk e kesh sa drejt i babën bashkëburt mirë, nuk e kesh nanën bashkëgruaje mirë, vllau jote ishte pa nifar hipokriti, kjo motra jote ishte përgojuese, po ti edhe më kallzu mua, unë s'pe njoh motrën time, ti po më tregon për motrën time. Asoj gruaje do më thon, nëse të rrihet me rregullat e kësaj familjeje këtu, vazhdon, nëse nuk të rrihet do të më lënë derën, edhe më vazhdoi jetën e vet. E jo me prish një familje, një bashkësi familjare për 10 apo më shumë antarësh për shkak të një gruaje. E ato që i prishin raportet e burrat e tyre me prindët e tyre apo raportet familjare, edhe ato ka të nxjarrë që do të jenë prej banorëve të zjarrit runa Zotit. Andaj nuk bën më i marr kallëp hadithet e pejgamberit alayhi salatu vesselam. Çka mendoni për këtë hadith ju? Ju groth. Nuk unë mendoj që Hoxha shumë mirë ka sqaruar që kjo kryeqput ndërlidhet me proporcionin e popullatës në përgjithësi në këtë botë, dhe ne kemi edhe në Malajzi për shembull ka qenë një proporcion më i madh i grave në raport me burrat. Do më thonë, aty kohën këmë studiu. Pra ndaj, unë nuk do t'hyja në elaborimet të mëtej me lidhur me kuptimin e vërtet hadithit, sepse nuk jam kompetente që të interpretoj hadithit apo ajetet kuranore. Me gjithat, unë mendoj që nevojitet ngritja vedijes për të drejtat e dyja palve në martes. Edhe për të drejtat e burrave, edhe për të drejtat e grave. Dhe unë ju bëj thirrje publike gjithve, gjithë liderve shpirtror, imamve, që të flasin ma shumë se sa deri tash për të drejtat e gruas në martesë. Po më duket, du me këti pak në marë, po më duket për shojkë bollën të javu me durat i me qiro. Hajdi, hajdi, i gjenem. Dhe këtë deshta të arsytoj këtë thirje që e bëra, sepse në profesionin tim si avokate mu më bjen me i përfacu palet e ndryshme në kontestet e tyre dhe në shkurërzime, dhe kryesisht shumica shkurërzimeve bën për shkak se burrat kanë dështuar në përmbushjen e obligimeve që i kanë ndaj familjes e specifikisht ndaj grave. Dhe kur bëhet fjalë, na zakonisht e kemi zanat me i nxit disa debate se sa respektojnë drejtat e femrës në shëriat dhe jashtë shëriatit e kështu me radhë, unë do dëshiroja të bëj një dallim. Në sistemin juridik civil, le të themi, kur bëhet fjalë për kontributin në mbajtjen financiare të familjes, obligimi është i barabartë, sikur për burrin ashtu edhe për gruan. Ndërsa në shëriat, obligimi për mbajtjen financiare të familjes qëndron vetëm mbi burrin. Dhe nëse neve e analizojmë këtë nga të gjitha këndvështrimet, nga të gjitha anët, ne do të mund të thonim se në shëriat burri është i diskriminuar, pra ekziston një diskriminim pozitiv i burrit në favor të gruas. Pra, kuroni nuk i diskriminon grot. Jo, i diskriminon burrat këtu në këtë rast. Ani ndosh. Ne na mafur. Po. Pse? Sepse në shëriat nuk ekziston diçka si barazi gjinore. Në shëriat ekziston drejtësia gjinore, sepse ka raste kur duhet me i dhënë më shumë të drejta gruas e më pak burrit. Po edhe kundërta. Varet, edhe anasjelltas. Prandaj një grua e cila lind edhe kërkohet prej saj mas 3 muajve me dal në vendin e punës, ajo nuk është barazi. Ajo është shkelje drejtave edhe fizike dhe emocionale, thjesht është shkelje e drejtave të gruas. Pse? Sepse unë vet jam nan dhe i kam 2 fëmijë dhe unë e kam pa vet në gjendjen tem psikoemocionale mas lindjes, unë nuk do t'isha kanë e gatshme më kthy në vendin e punës mas 3 muajve. Edhe me kontribu financiarisht për mbajtjen e familjes. Pra, Allahu në gjitha gjanat që i ka përcaktu në Kur'an, i ka anët e mira për neve. Pra, edhe aty ku është bo dalimi, është bo për shkak se me qëllim për me u arrit drejtësia. E drejtësia, barazia, jo çdoherë është drejtësi. Pra, ndonjëherë duhet me i trajtu ndryshe disa palë për me arrit drejtësin. Dhe këtë kemi për shambull, unë po e marrë si shambull jashta kontekstit të martesis burgru, për shembull kur i kemi pakicat. Zakonisht tashna në Kosovë na i favorizojnë pakicat, ju japim më shumë të drejta, pse? Sepse ata janë të prekshëm, janë të marginalizuar. Dhe aty ne duhet më dhanë më shumë të drejta për me u arrit drejtësia, ose për shembull në raport me fëmijën me të rriturin. Nëse do të dëshironim më u dhanë ushqim, një të rritur edhe një fëmijë, nuk mundemi me bë barazi,
sepse nëse ju japim sasinë e njëjtë ushqimit fëmijët edhe të rriturit, atëherë neve do bëjmë padrejtësi, sepse fëmiu nuk ka nevojë për atë sasi çfarë i kemi ofruar, ndërsa i rrituri ka nevojë për më shumë ushqim se sa ato që kemi servu. Po, kur jemi tek hadithet nur deshta mundonë të një hadith interesant që thotë nëse për shembull gruaja i fol 5 vokte dhe bësh prej banorëve të xhenetit, asaj do t'i jepet e drejta në xhenet që të jetë e zonja e hyrijave të burrit të saj, që i bjen në një farformë shefic. Kjo është punë me përgjithësi, është punë e rëndur. Unë më shumë do të kisha pas dëshirë me diskutuar ti si grua, për shembull, po. Se sa ato të botës tjetër, sepse ti më von për shembull zojë hyria të burrit. Po është pak e rëndë mi as gjithë. Jo, nderësht. Megjithatë, unë sërish do të kthesha te ajo çfarë është më rëndësi. Ne duhet të ngrisim vedije për të drejtat e palëve të institutit të martesës dhe realisht më pëlqen qasja apo korniza ligjore e Malajzis e cila përsakton një lloj kursi për të rrit dhe të rejat para se të lidhin martesën pranë oficiarit. Pra ata pa e kry atë kurs, ata nuk munden me lidh martesën, qoftë në xhami apo në institucion shtetëror. Dhe sot unë e shoh një nevoj, një domosdoshmëri të kurseve të tilla, ku do të mësohen, do të ngritet vedia edhe tek djemt, edhe tek vajzat e reja për obligimet në martesë. Sepse nuk është ajo një diçka, si që tha dhe maheret edhe hoxha i nderum, nuk është martesa loj. Pra nuk mundim me hynë martesë me e themelu atë institut edhe pastaj vetëm me u sjell, domethënë të pavëmendshëm. Duhet të sjellim vëmendjen tonë, duhet të japim kontribut që ajo të lulzoj. Pse? Sepse nëse neve jemi të pavëmendshëm në martesë, atëherë viktimat kryesore të shkputjes së asaj martese janë fëmijët. Por kur jemi tek martesat këtu, dishta mund ndalu pak një fenomen shumë interesant që më ka bërë përshtypje është që kohëve të fundit për shkakun po ndodhin shumë vdekje nëpër motele të kleçve, të njerëzve të moshuar. Dhe një që kam bënë shumë përshtypje që më la shihet keq është në një video në TikTok, e poshtë diku nëse zgaboj, një pensioner duke prit pensionin e prek një grua në pjesën intime. Kjo është bërë fenomen shumë. Në fakt çdo herë është parim, është ligj kur njerëzit largohen prej rrugës së Zotit, atëherë çka ndjekin rrugën e djallit mallkuar, rrugën e shejtanit. Tradhtia bashkëtorë apo ky fenomen tash që është i përhapun ka qenë edhe përpara. Me përpara nuk ka qenë hotelet apo motelet. Edhe, për thëmë sinqerisht, imam tonë të nderuar, ndoshta, sikur edhe motra, avokatja që përmendi, që i trajtojnë rastet, po këta në njërë zyrtare, në njërë private, qdo të ditë, ndoshta, kjo është përdiqmeri, mua në kue burat për gratë, e qka është edhe risitash, më fani, qdo të ditë, ndoshta, në kohën gratë për burat, ta shka është risi, ta shë edhe burat po në kohën për gratë, se po shtojnë nga njërë dhunë fizike, nga njërë dhunë psikike, nga njërë dhe po i tradhtojnë. Edhe për me funksionu marë dhe mirë një jetë bashkëshortore, përmendi avokatja shumë mirë, fillimisht duhet me ditë se në martes do të me qenë të përkatitur, edhe do të me ditë që ka do të jesh i martuar edhe i pamartuar. Unë është të me bo disa gjeste, disa gabime, unë s'po thëmë runa zëtë gabime në morale, po diçka të ngjashme, po disa gjana mund është me i bo kur je i pamartuar. Mund është me vanu deri në ora 22, 23, ku ta diona. Ama kur e ki gruën shtëpi, kur e ki fëmijë, do të më kthy pak më herët se ki përgjegjësi ndaj fëmijëve, ki përgjegjësi edhe ndaj gruas, edhe gruaja kur të është e martuar, nëse me shoqe, me kushërinë ka ndajt më gjatë ku ta diona, tash kur është e martuar do të më kthy më herët, me shenë shtëpim të fëmijëve, të burrit, të kështu me radhë. Për me qenë marrë dhe mirë, familja duhet para se të martohen, fetarisht është rregull burri me mësua obligimet që i ka ndaj gruas së tij. Para se me bon një kahin kurorizimin, njëherë du të me i ledzua, pika e parë, këtë obligim, këtë obligim, këtë obligim, këtë obligim. A mund dhe me i kryer, po, jam i gatshëm.
edhe grujat, në burrën prit një javë, një muaj, po e lexoj librin, obligimet se këtë kapitullin e bashkëshortisë, aty përmendet obligimet e burrit ndaj gruas, obligimet e gruas ndaj burrit, ajo do të më mësua ato, edhe me po veten është e gatshme për jetë bashkëshortore, me ndojjetën me këtë burrë që për përzjedh. Pastaj janë obligimet e përbashkëta që i kanë ata dy brenda shtëpisë. Pastaj obligimet e tyre që kanë ndaj fëmijëve e më vonë pastaj obligimet e fëmijëve që kanë ndaj prindve. Wallahi besoj, nëse i marrim 100 raste, edhe i kanë marrë, i kanë lexuar këto mirë, edhe i kanë kuptuar dhe i zbatojnë. Ndoshta dështimi do të ishte 1% në martesë. Mirpo, sa drejt është e dhimbshme, njerëz në punë që po punojnë atje në zyrat e kunorëzimit, po tregojnë prej 99-s deri në 2021-ën, vitin e kaluar kur e kemi mbyll. Domethënë shkollorizimet kanë vetëm ngritje. Nuk ka rënje fare, vetëm ngritje, po shkollorizohen, po shkollorizohen. Martesat çka po paksohen, nataliteti po bie, mortaliteti po shtohet. Kjo është e dhimbshme. Dikush nuk ka arrit këtu me luftë, me dhunë sistematike që ka ushtruar ndaj këtij populli, ndaj këtij vendi, ndaj këtyre njerëzve, ndaj këtyre qytetarëve, nuk ka arrit me zbraz, edhe me zvoglu numrin ton, ndërsa sot pa dhunë, pa luftë, pa tenka, pa armë, pa kur gjë, çka jemi duke e lënë shkret vendin ton, edhe kjo është e dhimbshme, që duhet me u mërzit, sepse ndoshta neve pleqëria ka me na ardhë në të gjendje që kena me shku në shkolla në përfshatna, me i po ka 2-3 nxënësa, edhe ka ardhë këtë gjendje në përfshatrat malore, jo në fshatat që jenë në Rrashë, po ato që jenë në viset e thella. Pastaj në qytet, e shikoni, në qytet për para, nuk më ishe me regjistru fëmin, një vjetë dy për para, o dëshke me gjetë shkollën ku ta pranojnë, se s'ta pranojnë, që ta shqoje ku dush, po bjen numri. E pse vjen edhe te shkollorizimi se burri hinë pa përgatitur një jetë bashkëtore, gruaja hinë pa përgatitur, edhe fillimi nuk e kanë marrë, se ne pa kesh kuptime, nuk po duk, as kanë me prek, po një djalë edhe një vajzë që njoftohen klub natës në 01 apo 02 të mëngjesit e në ndikimin e alkoolit apo në ndikimin e pijo narkotike, çfarë po pretë? A me të bu familje të shëndosh apo pretaj me ta shtu ti popullatën tanë? Jo. Se në diskotekë ta çela më shumë skomsi. Në diskotekë të çim. Andaj pra duhet me qenë të kujdesshëm me punuar në këtë drejtim, sepse fatkeqësia më e madhe që po e godet popullin, që shumë fëmijë po rriten tash me prind të ndarë. Edhe psikologët edhe sociologët kur e trajtojnë gjendjen e individit, po thonë se një fëmijë që rritet me prind të ndarë, ai mundet me mri shumë. Por bashllokun që ka në zemër, kur gjatë të njëjtës kush nuk mundet me ia plotësuar. Se baba ka jetu të tërkon, nana ka jetu të tërkon. Nështë të dytë ata kanë posë arsye pse janë ndarë, po është viktimizue pa kur farë të drejtë, kush është viktimizue fëmija. Pastaj viktime e dytë në shkollorizim janë gratë. Se këtu tek ne deri vonë, gratë unë dojshin, ose i vdiske burri, nuk ka nevojë më martuar. Pse nuk ka nevojë më martuar? E burri pse pas ka nevojë? Po jo, kjo është burr që nuk mundet me nejt, po dhe gruaja nuk mundet me nejt. Se pa kesh kuptime. Vërtet është. Pa kesh kuptime, po të gjitha ato që ndodhin në jetën bashkëshortore dhe kontakti intim është një proces fiziologjik. Si të burrat, si të gratë, e ndodhë njëjtë. Po gratë është dashtë me mbajtë vetën të ndrojtër, të mbyllën, edhe ka jetu 40-50 vite pa burrë, edhe s'ka guxoft gojen me qelë. Ndërsa burrë i vdes gruaja në ditën e tretë të pamës, e diskutan aty me hoqë, këshur me hoqë atje në gjematin tënë, a ka ndë një të vej se po martuna. Po ka dalë vëllar një herë, ti thohet pak varë i gruës tonë që të vaditë. Që e kam vadit me shtë vurë nëse gruës. Ja nuk e di. Që i kam po plan, cili dhe me thonë realisht, burë edhe gruja kam po plan cili desh për pora mu martua. Dhe dhe ka realisht, për fatë keq ka vdik e gruja. Po? Edhe këj burë ka shkush dhe dit e vurë me këshyra ju ka thoa, biden. Prit një muje, prit një vjetë gjysë së thoa, mas dy vjetë e zemikin të ja vadit vurë, një këshpas në më në. Edhe gjithë vurë i freskët, ha? Jo, nuk bën më se pak ti pe kalzanë në hajgare kështu, po nuk bën me prit gjatë. Nuk bën me prit gjatë, këtu jemi të barabart. Sikur burri, sikur gruja. Dëvdes, apo ndahesh, atëherë nuk ka nevojë me qajt me lët krokodili. Sepse i shefun e disa, thojnë, po ku gjoja si burri? Pse, mos o ka një personalitet i madha, një farë pejgamberi zotë, apo diçka? Jo nda gratë e shokët pejgamberit, pe shokët pejgamberit, a.s. edhe s'ka kris kiameti.
Po, kiameti i Krisë këtu ndarët kur bëhen për shkak të mos përkatitjes së tyre që kanë hinë martesë pa përkatitur. Për gjona elementare, ose tash ti për rrjetet sociale, mashikove, smashikove. Po çka ka problem? Shikoj e le telefonin si burrë, si gruaja aty. Çka ka problem aty? Shikoj kur je i pastër Elen, kur si je i pastër dridhet dora, thosë me shumë tavolinë në xhep, do të më flajt me tani gruaja pas vurdën me kerti, frym. Në orë çfarë mendoni për këtë fenomen? Që plesht po vdesin nëpër motele. S'po përgjithsoj plesht, kur tham plesht, tham disa raste, jo përgjithsi. Të pakta janë ato, po... Po mirë, ato... Po si fenomen është shqetësus? Po shqetësus është, nuk është punë... Lidhjet jashtë partësore. Janë shqetësuse jo vetë në mesin e plesht, po dhe në mesin e tridhe. Sepse ne pasaj e kemi problemin e fëmijëve të braktisur, e kemi do me thonë objektivizimin e femrës si problem të veçantë që e ceka ma herët e shumë problemet e tjera. Pra ndaj unë nuk do të lëshosh atë shumë në atë qështje nga se edhe hoxha mbuloj, me gjithat unë kam një mendim ndryshe lidhur me shkurorzime, do me thonë rritjen e numrit të shkurorzimeve cilin hoxha inderu me pasi fakt shqetsus. Realisht numri shkurorzimeve është rritur për shkak se gratë janë vendisu për drejtat e veta, edhe për shkak se gratë janë fuqizu, janë shkollu, i kanë punat e veta, i kanë të ardhën të veta. Realisht, ky numër do të ishte ndoshta i njëjtë edhe para 50 vjetë ose 100 vjetë, si kur gratë të i kishin zanatet e veta, si kur ato të ishin të arsimuara. Po në pamunësi, do me thonë, kur gruja lihet pa asë një alternativë, për jetën e saj pas shkurorzimit, atëherë ajo detyrohet me duru edhe dhunën fizike, edhe dhunën psikologjike dhe gjitha format e tjera të dhunës. Pra ndaj, rritja numrit të shkurorzimeve nuk është rezultat vetëm i vedije solt për drejtat dhe detyrimet në martes, por është edhe rezultat i vedjesimit dhe fuqizimit të vajzave dhe të grave. Ajo është një e sa i përket fëmijeve hoxha po ashtu e pat një mendim për cilin unë kam mendim dryshe. Po, është e vërtet se edhe psikologjia klinike e sakson se fëmijet viktimizohen pas shkurorzimit të prindërve. Me gjithat, kur bëhet fjalë për një ambient toksik, për një ambient të dhunës, ku baba dhe nana kacafyten verbalisht çdo të lumen dit, ku baba dhe nana rrehen, atëre ma mirë, do me thonë ma mirë është, që ai fëmijë me jetu me një prind, por në qetësi, se sa me jetu me dy prind bashkë dhe me pa dhunën çdo dit. Sepse në ato rrethana dhe në ato raste, ku ekziston dhuna në familje, fëmijët janë viktima indirekte të dhunës. Do me thonë, ato pasoja do t'i bartin përjetësisht. Do me thonë, ato do t'a formësojnë edhe karakterin e tyre, edhe ndoshta edhe profesionin e tyre në të ardhmen, sepse ajo çfarë ata kanë po në ambientin familjar, do t'jetë përjetësisht e ngulitun në karakterin e tyre. Pra ndaj unë jam e ati mendimit se kur bëhet fjalë për një ambient toksik, për një ambient të dhunës, qoftë asaj fizike apo psikologjike, sepse sot është më e shpesht dhuna psikologjike se sa ajo fizike, tek çiftet e reja, po them. Atëherë është më mirë, edhe ato e përcakton edhe shëriati, po edhe ligji civil, që në mes dy të këshijave duhet me zgjedhë të keqen më të vogël. E ajo është me rujtë shëndetin mendor. Sot kemi shumë vajza dhe gra cilat vujnë nga depresioni. Pastaj për shkak të ambientit toksik, pra për shkak të dhunës psikologjike cilën e përjetojnë ambientin familjar, qoftë nga bashorti apo nga familja e gjan e bashortit. Prandaj unë do të dëshiroj të theksoj se burrat duhet të vetëdijsohen shumë më shumë edhe për natyrshmërinë e gruas, të femrës. Pra ekziston një hadith cilin ju nuk e keni përmend që thot Muhamedi alayhis salam, gruaja është e krijuar nga brinja e Ademit, pra është e lakuar sikur brinja, nëse mundohesh me drejtu e thën. Ka shumë interpretime cilat shkojnë në kritik të islamit që që të koka gruja është rënd. Jo, ne thëmë gruja është e lakuar, sepse dhe hana e re është e lakuar, po është e bukur. Pra, do me thonë, qka ka dosht pejgamberi alayhis salam, qfar mesajë ka dosht me përqu, ka dosht me thonë që
edhe nervoza e gruas kanë herë, jo kanë herë, po shpesh herë, duhet marrë sy tu. Sepse ajo është nën. Përveç ciklit mujor që ka, ajo është shtatzane. Ajo lind fëmijë. Ajo tërë natën nuk flen në gjum, për shkak se fëmija është smur. Ndërsa burri është në gjumin më të mirë. E tash nesër, nëse ajo gru shfaq nervoz, edhe shfaq agresivitet, çka duhet me bë burri? Me i lyp fert tash asaj? Murreh me ta? Apo kupton? Do me thonë, duhet me kuptu, duhet me ngrit vetdije ma shumë, edhe gjdo djaliri para martesis duhet me kuptu atë gjendjen psikoemocionale të femrës. Pra, edhe nervoza, edhe agresiviteti, edhe disa gjana, do me thonë që femna na psikologjia klinike përcaktojnë që femra është ma emotive se sa bashorti. E vërtit. Edhe kemi folë edhe ma heret kur bëhet fjallë për adoptimin e femijeve nga çiftet homoseksuale ato, e kemi përmen shumë herë se çfarë thot psikologjia klinike. Pra, nga babaj, fëmija trashegon vendosmërinë, e nga nana e trashegon dashurinë, mëshirën, empatinë. Edhe tash një nan që është që e ka empatinë më të zhvillueme se sa baba, e që është në natyrshmërinë e saj, nuk mund është i tash me u anku pse ajo çapo dione u bë nervoze sepse ajo tash po çon pa arsye e rrethana të tilla, të cilat me të vërtet duhet ngritur vetdije tek dy palët për aspektet e tilla të natyrshmërisë së njeriut. Sigurisht. Përmendet një citat aty që thotë, nëse gruaja nuk është e gatshme me pas marrëdhënie me burrin, me lajket do ta mallkojnë atë deri në mëngjes. A vlen edhe për burrat kjo? Edhe kjo nuk merret ashtu, do të thonë kallup, veç me marrë dhe me përkthyer dhe me plasuar në rrjetet sociale. Duhet me i parë rrethon atë dhe gjendjen. Edhe të shkurëzimin, se nuk po duhet me trajtu tash shkurëzimin, përmenda më herët, ndoshta nora nuk po pajtohet, po krejt dhe më thonë problemi është që të dy palët janë pa përkatitun. Se pejgamberi alayhis salam i ka trajtu që to që janë tash, jo rrjetet sociale, po shtu gjana që na ndodhin, gjendjen emocionale, shumë kur gruja është nervoze, kur është shtatzan, kur është lehon, kur është gjithon, se krejt janë përmen këtu. Edhe ka ndodhë që para pejgamberit alayhis salam, gruja tina me marë pjatën ose enën edhe ka thyje, ka qenë ndikim të xhelozis. Çka ka thonë? Ka thonë ka xhelozuar nëna juaj, filanja, s'po du me përmen me emër. Tha xhelozoj, se kishte musafir. Qa do të thotë që të ri du të me qenë përgatitur me këtu mësime profetike të Muhammed alayhi salatu wasalam, që ju ndihmojnë shumë njëtën bashkëshortore. Dhe mos përgatitja e tyre në rrafshin fetar po ndikon shumë. Edhe në rrafshin të drejtës bashkërtis, po edhe në rrafshin fetar, sepse martesa funksionon, edhe ka me përfundu mirë, edhe marë, në qofë se kuptohet, se gruja, kur e merti, është një loj emaneti, është një person i veçant, që duhet me trajtu në mënyrë të veçant. Edhe gruja ka me qenë e mirë, me burën e saj, kur e kupton, se ky burë i saj, është ai që po, ai pishtare që po prinë, në rrugën e sukseseve të kësaj bote, pastaj edhe për xhenet me qenë bashkë. Se martesa në këtë botë nuk ka kumë ditë që e paramendon dikush e përkryer e përsosur. Martesa në këtë botë, siç thonë disa nga të parët tonë të devotshëm, kanë thonë martesa në këtë botë është njoftim i detajizuar në mes të burrit edhe gruas. Sa njoftohen mirë, jetojnë një 40-50 vite bashkë, vdesin. Pastaj ajo martesa e vërtet apo ajo lumturia, kmetësia, pa hallë, pa brenga, pa mërzi, pa preokupime, pa vështërsi, është në botën tjetër. Por ata dalmi konkretisht tek pyetja huç. Po. E sa i përket kontakteve intime, një prej obligimeve që i ka burri përveç ushqimit, me i siguruar gruas, pijeve, veshmbathjes, kulmit mbi kokë, kur gruaja nuk punon, dhe ajo fokusohet për qëndrohet për punët e shtëpisë, nuk jam i thtar që gratë të rrinë në shtëpia brenda. Jam i thtar që gratë të shkollohen, të emancipohen, të kulturohen në frymën njerëzore, në frymën hyjnore, ashtu që ka mësuar Zoti. Jo në emër të kulturës apo civilizimit, mendoj çka po ndodh tek disa, jo tek gjithë apo tek disa gra. Dhe të shkollohen. Dhe çka më u shkollue, po normal që nuk kisha pas dëshirë gruaja me marr profesionin e moratores, edhe me hip atje në katën e 10 edhe me bë murimin e murit, atë diçka ngjesh, se nuk shkon për natyrën e saj. Po të jetë një ginekologe apo të jetë një doktoresh
pediatre, apo të jetë një sociolog, apo një psikolog, apo diçka të ngjajshme, që i shkon në natyrën e saj, çka ka të keqe. Andaj, nëse ajo punon, në regullë, përmendi avokatja, të dy palët të investojnë familje. Nëse jo, atër burri, përveç që du të mi asigurua ato me regullë, du të mi asigurua dhe kontaktin intim. Po dhe gruja, përveç që i kryen ato obligimet që kanë ndaj burrit, një prej tyre detyrimeve që fetarisht është shumë e precizuar, është t'i përgjigjet burrit të saj në shtrat kur kjo është e përkatitur, se kjo nëse është shtatë zonë edhe në muajt e fundit, ndoshta ka problemin, ose nëse ka lind edhe është lehon, aty nuk mundet me pas kontakt intim, nëse është me cikël menstrual nuk mundet me pas kontakt intim, nëse ka rastdekje nuk mundet me pas kontakt, nëse ka dështuar provim, ka dështuar punën, projektin e saj jetësor, normal që burri në ato raste nuk duhet me ju afrua për kontaktin tim. Ato raste do të me përkdhele, me stimulu, me fjalë të mira, që inshallah tentativën e dytë kemi pas sukses. Andaj, nëse gruaja refuzon me qëllim burrin, sa ç'po du me flajt me ty, me pas kontaktin tim, e refuzon, e thën shpirtnisht atë, atë shka ndodhë, normal, engjët me lajket e malkojnë, pa dhe burri nëse gruaja ka nevoj, edhe e refuzon pa asë një arsye, pa asë një, do me thonë, nuk arsye të justifikuash me fetare, edhe ajo është prej të malkuarve. Andaj, qka, do të me pas parasysh, po e thëmë, përshpëzoj me dijumën e ju i tash, se një pjesë e grave të reja sot, për shkak të tekeve të tyre, të inatëve të tyre, e refuzon burrin në shtrat. Burrat nuk janë sikur baballarë të gjëshetonë, me vazhdu gjumin edhe me uzgjumin, me nxeshet me shkum punë. Këta qunat e ri e refuzanaj me njëherë qelë telefonin, edhe këtu ka ofterta, natën ditën këtu presin, ka të këqi edhe këtë shbërës, edhe kur të shef ty atë të interesum, parët po i kanë, makinat po, ndoshta, jo pëse shumë ka nevoj për kontaktit ti, po ndoshta për mja këthyje, disi me të keqë, edhe për mja djek zemrën, del ndoshta edhe shkanë në punë të këqia. Edhe po e thëmë sincerisht, jo të gjitha, po një pjesë e vogël e grave, ndoshta, me duart të tyre për i marrin burrat prej shtratit e për i qojnë në për klabet natës e në për diskoteka e në për i përmendit i maherët motele e hotele për shkak të refuzimit e ke thonë edhe një deklarat interesante që më ka pëlqyer që ke thonë është se vop është sadako po lima se bon shalot është pak është egzageru një medium tjetër unë nuk kom fol për atë tem nuk kom fol, nuk ka qenë tema jo po ka dola jo edhe kom spjegu se feja çdo sen e ka detajizua. Edhe pejgamberi alayhisalatu wasalam kur kanë shkue te varfrit, janë anku i kanë thonë o i dërguari i Allahut, na e kalu neve në bamirësi në punë të mira të pasurit. Ata po falen, na po falmi. Na po agjerojmë, ata po agjerojnë. Ata po japin sadaka zekat, na s'po kena me dhon, na e kanë kaluar në sadak. Atë pejgamberi alayhisalatu wasalam i stimuloj i nxiti këta që ishin më të varfër. Tha në çdo tesbih subhanallahu ka tha sadaka. Në çdo tahmid elhamdulillah tha ka sadaka, është sadaka. Në çdo tekbir Allahu akbar ka sadaka. Në çdo tahlil la ilaha illallah ka sadaka. Edhe në fund të programi, edhe në kontaktin e tim që keni me bashkëshortet e juaja ka sadaka, ka shpërblim. Edhe i thanoj dërguari Allahut po përsëris veten. A njeriu e shfyn epshin me bashkëshortën e tij, edhe ka sadaka, i tha sikur një riva, apo sikur burri ta shpyn epshin në haram, a e ka gjëna? I than po, edhe kështu e ka shpërblimin, ka do me thonë sevap ku kur e kryen në halal. I kështu do me thonë është përmena, jo pastaj që shdin media, që shdin me boshove dhe ja kanë qita të një titull, kejtë ndrë, është e këmu ta dione, po kjo nuk është tabu tem që se diskutojmë na, edhe nuk bëmu paracit shumë do me thonë njerëzit sentimental të prekshëm që është hoxallar për i trajtojnë këto tema. Po i trajton feja çdo sen e trajton, e ka detajizue, edhe plumi kur fluturon, edhe miza kur bjen këtu në gotë, e ka precizuar pejgamberi alayhisalatu wasalam. Bjen me njërin krah, ka thonë zhyt e krejt. Pse? Me njërin krah e ka helmin, tjetrin krah e ka ilaçin. Këto vone e ka detajizuar kush mjekësia bashkohore, edhe shumë gjana të tjera i ka detajizuar feja. Dhe nuk ka vdek pejgamberi, nuk ka shku prej kësaj bote, deri sa nuk na kalon qartë, do me thonë rrugën apo shtegun e qartë, që nëse i përmbahemi, nuk do të humbim asë në të botë, e në të botë e tjetër. Nëse nuk i përmbahemi, do të bëllafaqohemi me pasurët e cilat i kemi për diçmëritu. Shkurtimisht se e kemi një mësafer special, ka orë prej Bruxelles, dhe është në aprit, po. Para se me shku me blok 2 të marketingut, deshta me ndalu pak edhe tek martesat e të njëjtës gjini, siç është tek ne komuniteti LGBT. Sipas fesë islam është ndaluar, sigurisht. Por edhe shpesh herë kam dëgjuar disa xhallar që thonë është smundje.
Skeptikët thonë, si ka mësi të jetë smundje, atër kush i krijoi hermafroditët, hoq? E kom thonë edhe dikun në medium tjetër, nuk ka ky qëndrim radikala, qëndrim konservatora, ku ta dyjone, ky është qëndrim real. Jo feja islame, po edhe feja krishterë, qofshin ata katolika, po ortodoksa, po protestant, edhe hebrenjet, jehudit, edhe të gjitha fetë, janë kunder kësaj dukurie që është botash aktuale edhe në popullën edhe në vendin tonë. Nuk jemi të trajtu në detaje, po shumica e botës nuk e ka kaluë këta në parlamentet e tyre. Shumica, pakica e botës e ka kaluë. Andaj, në si shteti i fundit që jemi pranuar, edhe andës jemi të pranuar në shumë organizata botënore, të presim ka dalë një herë, a mo fetaresh mos presim kur, sepse nuk është e lejuar, nuk është e lejuar, nuk është në natyren normale të burit të martohet me burin, nuk është në natyren normale, nuk është e natyrshme, nuk është e shëndetshme të martohet gruaja me gruan. A është mundi kjo? Është rregullim patologjik. Mjek kështu e thonë. Që mund të lindë njëri me to. Po, ka raste që lind me to, ka raste që e fiton. Për shembull si kanë njerëzit me dy organe. Dëgjojmë, gjatë trajtimeve që i kemi me njerëz që janë prek prej kësajna, sinqerisht po them, çon, vjen djali i ri, i ka 24-50, tregon deri në moshën 13-14 vjeçar, ka qenë normal. Pastaj thotë, duke lujt me shoku, më kanë marrë, jenë para që qenët e pubertetit pjekurisë, edhe dal nga dal, thëtë edhe kom devijue, hajtë të provojmë, një herë të shëjojmë pak, edhe të regon, edhe qajnë, sinqerisht, edhe këtu në telefon kemi mesazhe që shkujnë këto, edhe gratë ka rastet e tila, ka rastet që është martu normal, mirë po mas një kohë, thëtë nuk e di, dola me shoku e sene, hajtë të provojmë, në për Evropë ka vene të postashme, ka enkas, me organizua të orgjit e tyre që i bojnë meshkujt me meshkujt, apo femrat me femra, apo në numër të shumë meshkujt dhe femra, janë, infrastruktura është e rregulluar, atje shumë alet se këto, edhe e kanë marrë, mirë po kemi raste, që vjen edhe thot prej fmi, që e mbo me dit, prej moshës 60 vjeqarë që këm fillu me dit, onë e gjithë mund komanu ka gjinja njëtë, që dhe thot, është një që rregullim patologjik, po a është i pariparum, a është i pa rregullum, jo nuk është, rregullohet, riparohet, veç duhet me punue. Sikur ai fëmia që është xheloz, e ke po disa fëmijë, 3 vjeçar i thën këto i ngus fëmit, nuk don kën me pa më mirë se veten e vet. Po ai duhet me punu dy fish me veten e vet kur të rritet për me largu xhelozin, ose ai tjetri që është si më thon zemër zi, dënë mi po veç kesh njerëzit, tu punu me vete, duke punu me vete, duke punu me vete, qka i largën këto, se këto jënë gjelozia, e orejtja, e smira, i natët, e këto përgojimi, e shpifja, e etiketimi, këto jënë smundje të zemrës. Andaj qka, do të me punu e me pastu zemrë dhe regulohet. Po. Kështu që mjek tash nuk po guxoj me thonë, sepse kanë ndryshu gjendja, po mjekët, edhe po flas sinqerisht i kam dëgjuar privatisht duke thonë që është çrregullim patologjik që mund të rregullohet ose të përmirësohet. Nor. Sa i përket homoseksualizmit, një çështje me rëndësi është të bëjë dallimin mes gjendjes apo prirjes përse dhe veprimit mbi gjendjen. Çfarë do thotë kjo? Një person që ka prirje homoseksuale, që lind i tillë apo i shfaqet më vonë një gjendje t'il, realisht nuk ekziston asë në Kur'an ndë një dispozit që e bën ato gjunaqar nëse a i ndjen një prirje t'il. Kjo është mendim jam, opinion jam personal. Me gjithat, Kur'ani, po edhe Biblia, e sankcionojnë veprimin mbi gjendjen. Pra, kur një person e heton vetën që ka prirje t'ila dhe avancën, do me thonë në veprim, duke u bashku me një person të gjinisë së vetë, të gjinisë njëjtë, atëherë kjo është ai veprimi i cili është i sankcionueshëm në Kur'an edhe në Bibel. Për nga aspekti i të drejtës civile, unë kam theksu disa herë në prezantimet e mia publike se në Konventën Evropiane për Drejtat e Njeriut nuk ekziston ndonjë nen i cili e lejon apo e parasheh martesën mes personave të gjinisë së njëjtë. Realisht edhe Konventa Evropiane për Drejtat e Njeriut e ka nenin përkatës i cili e trajton martesën mes personave të gjinive të kundërta. Pra, burri dhe gruaja kanë të drejtë të martohen. Megjithatë, ekziston atje fjalia e dytë në atë nen e që thotë shprehimisht se martesa si institut duhet të rregullohet apo mund të rregullohet me ligj të veçantë, ligj kombëtar. Dhe kjo është ajo fjalia ku komuniteti i LGBT-ive
komuniteti i homoseksualve i kërkojnë të drejtat e veta, sepse ata dëshirojnë që një institut i martesës mes personave të gjinisë njëjtë të rregullohet me një ligj të veçantë, pra të futet në ligj, se aktualisht në ligjin për familjen një martesë e tillë nuk ekziston. Sikur të shkonin dy meshkuj apo dy femra pranë oficiarit në kushtin e parë, do me thonë, kushtin e parë që para vetës do ta konstaton të oficiari është që ata nuk e plësojnë se nuk janë një femrë një mashkull. Si t'janë dy mashkuj apo dy femra, oficiari nuk mundet dhe nuk i lejohet me lidhë martesën. Prandaj, përsa i përket futjes së një neni të ri në kodin civil, pre kodin civil qyshe kemi debatu edhe në kuvendin e Republikës e Kosovës, pra kërkesa atyre është që neve ta regulojmë, ta sjellim një dispozit të religjore dhe ta regulojmë institutin e martesës mes personave të gjinisë njëjtë. Unë e kam kundështu shprehimisht këtë nismë dhe e kam arsyetu jo me arsyet cila cekën Kur'an, sepse unë jam avokat e sistemit juridik civil dhe realisht unë e studioj dhe e një deri diku të drejtën ndërkombëtare për të drejtat e njeriut dhe unë e kam kundërshtu këtë nismë mbi bazën e dispozitave të Konventës Evropiane për drejtat e njeriut dhe mbi bazën e këndvështrimeve të dhëna nga gjyqtarët ndërkombëtar, pra gjyqtarët e Gjykatës Evropiane për drejtat e njeriut. Dhe kur flasim për konventën, ekzistojnë disa qëllime legjitime, cilat shteti duhet me u kujdes, me i mbrojt, kur i adopton apo i miraton ligjet e reja. Dhe ato janë, në mesin e tyre është edhe mbrojtja moralit publik. Ma herët e kemi pas mbrojtjen e shëndetit publik dhe e dim se cili prej nesh se liria e levizjes na është kufizu për me mbrojt shëndetin publik në kohën e pandemisë. Dhe kjo është ajo një prej qëllimeve legjitime. Qëllimet e tjera janë mbrojtja e sigurisë publike dhe mbrojtja e të drejtave dhe lirive të tjerëve. Po kur flasim të mbrojtja moralit publik, kjo është një qëllim legjitim shprehimisht i saktësuar në konvent. Dhe dikush do të pyeste çfarë do të thotë moral publik. Çfarë do të thotë ajo? Se ajo shprehje, ajo ai tok fjalë që është paksa dhe frazik ashtu, domethënë. Megjithatë, konventa nuk e jep një definicion se çfarë do të thotë moral publik, por në këndvështrimet e gjyqtarëve të Gjykatës Evropiane për drejtat e njeriut, thuhet se secili shtet për veten e vet e përcakton se cili është standardi moralit publik në vendin e tyre. Prandaj unë disa herë e kam saktësuar se një gjë, një veprim i pranueshëm në le të themi Maltëzi, në lindjen time, në mesin e malazezve, nuk është i pranueshëm në shoqërinë tonë. Le temi, sepse dallon standardi moralit publik. Unë do të thoja se standardi moralit publik në shoqërinë kosovare është më i lartë, është më i rreptë se sa le temi në Maltëzi apo në Serbi. Prandaj ne jemi ata të cilët e definojmë standardin e moralit publik në vendin tonë dhe standardi i moralit publik i tanishëm që është nuk e pranon martesën mes personave të gjinisë njëjtë. Na i kemi pas edhe disa ajgare, me qenë se na i kemi tash këtë mision është i karakterit satirik, pra si kur të martoheshin dy burra tash cili anusja, cili dhanre, adin, dhe me thonë, kur thuhet tash njani duhet me parat. Sikur njani të kërkon. Nishi prind dyshi, dhe me thonë në oma baba s'ko. Po, ashtu, ama... është nishi dyshi, nishi a i quët nga. Ta paramendojmë sikur dikush ta pyeste dhëndrin, njanin prej dhanurve, ta pyeste ku e ki partnerin edhe me thonë po shkon të dveta, din. Do me thonë është një gjo e pa pranushme për që që këtë bërë. Nëse se, më s'lasmi ma shumë se këta prejkën, a vete. Kishmi shku më blakë ty të marketingu të është mi këtu i pjesën e fundit me një surprizë shumë interesante për Hoxhën. Sa është ikbalja, dikush tjetër. Marketing. Jemi këtë për grupët e dy të marketingut, falimderit sonë të publikut edhe juve, falimderit shumë. Falimderit edhe juve. Hoxh, ka orë një mësafir special është prej Bruxellit. Ka orë dhe në kasë për juve. Mashallah. Besa apo ju sonte ka orë direkt prej Bruxellit. Sa ka zbrit për aeroportet është, i lajisti ju një minjur, Emran Bellon e eftoj me dratë vitje. Hajde, më. Falimderit shumë që jë. Falimderit.
Alhamdulillah. Mashallah. Emran, faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit për ftesën, sadre. Direkt prej Bruxellit në emisionin Këshia Show. Pranova me gjithë dëshirë, pasi që dhe më kalzove që musafiri ki hoxën e ndërum, hoxën Fadil Muslion, e kemi shumë hoxë për qefi, për zemre, Allah e rojtë i dashin dhe. Allah e shpër dhe. Një falenderim special për atyre që ta kanë mundësu këtë ordhje. Kisha pos dëshirë se janë njerëz të veçantë. Një falenderim shumë. Falenderim dhe atun Sultan Hazirin, edhe hoxha e një shumë. Sultan Hazirin, një përshëndetje falenderim special. Falenderim shumë që e ke mundësu ordhjën e Emronit, prej Bruxellit. Qka? Allah e shpër bleft, mirë se kara, për me dëshëru mirë se ardhje. Emron, pa diskutim. Emronin e njëf prej 2008 apo 9 kur isha në Bruxelles atje në tribunë ligjërate dhe kë më kanë dërua aty ka ardhë, edhe pastaj jemi shoqëruar nëpër Evropë, ka paraqitje të shpeshta nëpër tribuna me zonën e tij të bukur, Allah e nderoft. Po edhe kur vjen kështu privatisht na bën ka një vizitë shkurt. Edhe falenderoj shumë që ka gjetë kohë se është koxha sfiduese me ardhur për një kohë të shkurt se më kthye se absolutisht. Se pak rruga e gjatë, po inshallah. Është një rreth fjalës. Zoti e shpërblet, Zoti e shpërbleft edhe vllahun ton sultanin që oj bose bep për me ardhje ka mundsu domethën ardhje edhe ja ka hiq shpenzimet e këto. Faleminderit shumë. Emran, me çfarë ilahi e kemi prezantuar sonte? Ne kam ilahi për nonën. Pasi që na prekim pik dëp mua hoqës. Blash për bleft. Na nona ti kena gjall, ato që kanë dhejt, Allah i me shirot. Amin, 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 të gjithë shokët nisën për shtëpi. Unë një mjeri, qaj me lotë në sy. Nuk muj nisëm mos i geram tjera, sa shma nana mu me mprit dhe dera. Kur vi e imrena është e shokati, si kur me ushem shmija e me emram bikri, zemram djek për mrena, mali më për mlon, ah mojnon pa ty, sa shumë kokara. Gurbet në ndave në bane hela, qysh nuk me lave me nanen me ukna. Gurbet në ndave në bane hela, qysh nuk me lave me nanen me ukna. Bise gjadën thane shumë lutje kam ba, eren kur të ndjeva me lotë kam la. Lërë të je ojinan, isha në këtje, prej Zotit kërkoj, bashk me konë gjennet. O gurbet në ndave, në banë, nuk me lave me nanën me uknat. O gurbet në ndave
ban elat çüş nuk melave menanen mukna. Faleminderit shumë emocionoj për gjithë shumë. Allah është problem, faleminderit. Zotin xhenet nëna tuna e amin, amin, amin. Me që jemi tek nona të me shfrytëzuarosin, edhe mund ka ndru jetë nona para një vit të somuj, të kom shkru një liber për nona të keme shpitën e nona dhe shta mja dhuruaj. Falënderit shumë, Allah është për lehtë, falënderit shumë. Dy fjallë hoqë se dhe ty të ka ndru jetë. Po, kërë është njëri emocionu më mirë me heshë, po, ndarja më e dhimshme që mund me pasë në këtë botë njëri me dikën është me namen njëri që mas shumë t'i ka bo për dikën është nana që bënë për fëmijët e saj, ajo me shtazanin e saj e shrugullën krejt organizmin e saj në fizike dhe emocional. Pastaj lindja shpeshere ka raste që me ze përballojnë, dhimbjet janë të papërshkrueshme, nuk ka mjekës, nuk ka njëri që mund t'i përshkruan ato përveç nana që përjetohen që kanë lindë, po asnjëherë nuk ka ndonjë nënë që abstena me thonë du me mbyt fëmijën, s'du me lindë, a ku ta dione. Pastaj gjithanja një apo dy vjet pa ndërprerje që edhe ajo është e mundimshme, është e vështirë, edhe shpina i dhëmb, edhe e ka çrregullimin do me thonë të trupit prap me kënaqësi përballon. Pastaj sa net pa gjumë, edhe ndoshta kur duke fjet fëmia, ajo duke shiku, duke u knaq, e le më kur është me temperaturë apo me dhimbje apo me smundje. Pastaj sa oratat, sa bekimet ja bën duke falni shprehje, duke ja fshi nevojën e vogël apo nevojën e madhe, duke pastruar. Shumë kushtet, po edhe na po i pastrojmë kur smuren, kur janë pleq. Na i shikojmë, i kujdesme, i pastrojmë, po në çdo herë mendojmë vdekjen e tyre. Thojmë ajt edhe pak e shtim se e vjetër edhe na shkon në atë botë. Ndërsa ajo se mendon vdekjen e vajzës vet apo djalit vet, po çdo herë çka bën do për të. E pastaj sa net i bën pa gjum kur është në udhtime, kur rritet, që ndoshta gruaja dhe fëmia nuk e presin babën, shepret nana apo vajzën kur është në udhtim apo vajzën kur martohet. Sa interesohet edhe sa e këshillon që të cilët mirë me burrin e saj, në familjen e burrit e kështu me radhë, që do të thotë një jetë për kujdesje, për kënd, për fëmijët e saj. Andaj njëri më meritor që është se ne jemi në këtë botë, normal Allah e ka caktuar, por janë nana tona, ato janë personat më të shmuar, personat më të dashur, edhe mos e kanë përjetuar ndarjen me nanën, po i këshilloj të rritë edhe të rejat, knashtnu, edhe sa kohë keni me vete, sepse ndoshta të natë mira ti keni, por kurse ke nënën edhe babën, ki mund je vetmum, ki mund je në farforme që është populli, ki mund je si jetim, si me shenjë jetim, edhe pse ti ndoshta i kije 40, 50, 60 vjet, ki mund je si kur fëmija i vogël që s'ka për kraje. Andaj ato dy venet, kulet, nënën dhe baba, në këtë botë nuk ka njëri që i zavëncen. Nër, dy fjallë për nënën tuna, që sigurisht janë herëjnë. Gjdo femër e kupton rëndësinë e nanës kur lind vet. Prandaj unë nga këndvështrimi im do të kisha një porosi për mashkujt, sepse ata nuk e provojnë lindjen. Edhe ndoshta aty janë më të provuar se sa femrat, sepse ndoshta kanë më vështirë me kuptuar rëndësinë e nanës, sepse nuk i provojnë hjekinat dhe sprovat edhe vështirësitë e nanës. Prandaj porosia ime është që me respektu nanën, me dash nanën me vepra, jo vesh me fjallë. Se nuk është kur gjën një puthje për 8 marës, apo një gjëll, apo një dhurat, po nanën duhet me respektu tër jetën, tër vitin. Bravo. Emra, ilahia dytë, për sonte? E kam edhe një ilahi. Ashtë për namazin, e du me falenderu edhe vlaun Adem Ramadanin. E falenderojmë Adem Ramadanin dhe ndër. Ti sekondë ai. Ti
fesë që i knova, dhe me thonë, ajmi ka shumë. Dhe në më dimon shumë. Bravo, falemderit shumë për ti. Falemderit shumë, Allah është lefti. Amin. I bukur qytetim me tradit fetare, që gjamia në shoska i ngritur si sorkodhe, kina qëtë zemera kur dëgjon e zanin minarën, mu e zinat kur këndojnë e qërëshin në madën. Te kibiri e honë, Allahu Akbar, treshtuar në saftë të gjithë për njëherë, në gjeshur kra për kra, sa shumë ka shyret, bukur si namazi nuk ka ibadet. Te kibiri e honë, Allahu Akbar, treshtuar në saftë të gjithë për njëherë, në gjeshur kra për kra, sa shumë ka shyret, bukur si namazi nuk ka ibadet. I madhjet i zotin, vesh ty të baj madhrim, vesh për ty qëndron kiam, Rahmanur Rahim, për ty ruku se shdhe baj ma'aliul Azim, tek ti shpresen gjithë mbaj më khajrul Ghafirin. Tek biri e hon, Allahu Akbar, treshtuar në saftë të gjithë për njëherë, në gjeshur kra për kra, sa shumë ka shyret, bukur si namazi nuk ka ibadet. Te kibiri e hon, Allahu Akbar, treshtuar në saftë të gjithë për njëherë, gjeshur kra për kra, sa shumë ka shyret, bukur si namazi nuk ka ibadet. Unë ju kësha falendru shumë sante që ishit gjithë, kësha posë dëshirë për se cilit shkurt nga një mesaj për fund. Dhe ne të falenderojmë për ftesën që ne ke bo dhe për hapsiren që ne ke lanë, dhe kemi qenë të lirë, kemi bashkëbisedue, biset amon kështo vlaznore, pa imponime, sepse mundësia tipet gjithkon, po dhe gjithkon nuk mundesh me shku, dhe gjithkon nuk po mundesh edhe me u shpre, andaj si hoqë isha shumë komod, po dhe si fadil isha shumë mirë këto sonte, falenderit edhe për ty, për punën që po e bënë, edhe normal, emisioni jëtë është dhe më thoni këtilë që me i shti njerëzit me u disponue, me qeshe sene, vetëm ja këshilë është që qështjet fetare, që ka jenë dhe më thonë qështje të vendosur nga kriju, si ato nuk ka atë kompromise me lujt e motal, qështjet tjera, jemi njerëz të lirë, edhe do të me na shoqëru optimizmi, motivimi, stimulimi për punë të mira, të mbarë, dëshëri suksese, edhe më të mba. Edhe ne si emision bashkë me Integrafen, ne kena përgatit një minjuje, Minjuje zotërit Fadel Musliu për kontributin e ti të dhënë si imam e ligjerus dhe rullin e ti të veçant në përfasimin e din të vlerave islame. Që është ma e pak ta që më vina me bo më ty, është më dinë po, sigurisht meritan shumë më shumë, po, kjo është kam... Shumë do me thonë se për mua, shumë do me thonë, falendirë shumë, falendirë. Prej e bronit edhe në lurës, nga një mesaj për fundë. Nësë kisha me zgatë, sa të ne vetëm se me të falendërua dhe një për ftesën. Zotë i shpërblet, kemi kalu shumë mirë, edhe me ligjëratën e hoxhës, edhe nga motra. E, inshallah, ta humi vishë për të mira. Inshallah, amen, falendirit shumë. Në, një mesaj për fund, prej ti, si avokate apo... Po, dihet që roli medjeve është me nëzit debat për çështjet e interesit të përgjithshëm, ju po e kryeni shkëlqyeshëm punën e juaj edhe thjesht vetëm përgëzime edhe suksesin të ardhmen. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe publikut që sonte ishin prezant. Edhe ju themi shikuesve kaq që ishte për sonte shi mjaft tjera sigurisht. Faleminderit. Natën e mirë. Faleminderit shumë.